Mir brama, tash jemi live. Ajo ishte një video që e incizova pak më herët. Jam shumë e lumtur që jemi bashkë sonte. Jam shumë e lumtur që sonte do krijojmë një borbull pozitive në etër, në ajër. Edhe do lejojmë që drita ti mbuloj shtëpit tona, ti mbuloj gjithë antarët e familjeve tona, që dashuria, mirësia, harmonia, lumturia të jetë tek të gjithë ju. Unë sonte jam shumë e lumtur që do të kem një personazh shumë të dashur për mua. Edhe ajo e pranoj me shumë kënaqësi ftesën që ta bëjmë një webinar bashkë dhe të flasim për gjërat bukura sonte. Dhe shpresoj se pas si të përfundoj ky webinar, gjithë ju do merrni mesazhe për jetën tuaj, do merrni mesazhe që ta kuptoni se sa e bukur bëhet jeta kur ne marrim përgjegjësi që të ndryshojmë diçka në veten tonë. Na qenje aq të fuqishme e cila e ka shumë të vështirë ndryshimin. Për momentin që ne fillojmë dhe merremi me veten, fillojmë dhe i ndryshojmë mendimet tona, jemi të vetëdijshëm për fjalët tona, atëherë jeta jonë merr një kaje gjithë pozitiva. Pa marrë parasysh se çfarë ndodh, ne shohim diçka e cilën duam ta shohim. Dhe dëgjojmë diçka që ne duam ta dëgjojmë. Kur ne ti themi stop të gjitha mendimeve dhe fjalëve negative tonat. Besoj se është Arta këtu, Arta? Mirëmbrëma, dashur. Mirëmbrëma, Mimi. Mirëmbrëma gjithë njerëzve që janë me neve sonte. Jam shumë e lumtur për ty, për udhtimin tënd, Vazhdani. për fillimin e udhtimit tënd. Se Falem. udhëtimi jot besoj nuk ka fillu prej tash, ka fillu shumë herët edhe si fillim unë e desha që na tregojsh pak për fillimet tua, si ka qenë udhëtimi jot? Ka qenë i lehtë apo? Jo, në fakt, e kom tregu edhe në Big. Po. Jum kon shumë, e kom gjetë vetën në një moment ku jum kon shumë e palumtur. Edhe qa që isha e palumtur, so u bu e pa durushme me kon që ashtu e palumtur. Kom pas momente kur jum kon krevet dhe ashtu të flejt non stop ju lutë shazutit, hej zot. Më mhek për kësaj gjendje ku jam, se s'po kam vullnet me jetu. Edhe shumë shpesh kom folë edhe me babin, se kom pas fatin e mirë që me pas dy prind shumë tafërt edhe me pas lirin me folë me ta dhe me tregu kur kom diçka probleme, ndjesi. Edhe i kom thonë babit shpesh, nuk po kom dëshirë me jetu dhe s'po di që shmi anë gjitë s'faj punë. Edhe në qatë ko, unë e këshalon edhe muzikën se u dufta më fokusu me shku në fakultet juridik, e shisha që Wow, jeta, edhe ti ke shku do më thonë edhe unë jëmë një tërë të shumë, ashtu erdhën punë që dëshë me bu diqka për prind, zakonisht fëmit, sidomos na shqiptartë me nëjë që mënohemi shumë, për mi u kthy për të mirë se e dim çka kanë hek. Edhe e shesha thisha kjo jeta jame nuk e ka më magjin që e ka pas kur jam kon fëmijë, se kur jam kon fëmijë jam dal më hall kom lujt për shembull futboll me fëmijët, mu ka duk gjithçka shumë interesante, me nxe kom prit verën me orë, me pas pushimin, me shku për shembull në Maldiv me ndaj një 3 muaj, me kthy me kesh. Edhe nuk e ndisha mu qatë gëzim. Mandej,
E kom një qik togjës që tha, orta, kom gjithë një liber, se lezojsh a gjithë qka, psikologi, për me mujtë mironë fjeta, ta kom gjithë një liber, tha, edhe hajde për provojmë dy atë bashkë. Aty ish libri për ligjin e atraksionit, edhe thash, hajde, s'kom me hu. Okej, okay, për provoj. E mora, ish një shambull, u dofë kemi mi mledh 10 gurë në tokë, edhe me thonë për se cilin gur, për shka je falëndërues. Edhe e mbledhësha një gur, për shembull, thësha, jo në falëndëruse për flokt, veç falësha këtë, se nuk i nisha asë një. Qa që isha në depresion, so, asë njënën prej fjalive që thësha nuk e nisha. Po, me kalimin e ditëve, janë njësa të i një matë vërteta, se u dufke me bu për një periud kohore, 28 ditëve. Se tani kur nuk din, do më thonë, gjithçka është e vlefshme për ty e merr parasysh. Edhe kur filloi, ja nisi me ndodh, do më thonë, shkova në studio e realizova një cover. Edhe ajo cover ishte Miley Cyrus një kongë. E niva zonin ta ma petë dhe mujta mundi kështu produktive, se e shkryta kongën prej fillimit e. Edhe i bona do demo edhe i qumë te producenta kështu në LA që janë producenta A&R që janë do të thonë njerëz që kërkojnë talente. Edhe krejt mora përgjigje pozitive. Hajde të him kontakt, bëj muzikë. Tash paska diçka këtu. Do të thonë ja nisa më u fellu ma tepër në ligjin e atraksionit. Edhe me tu shku gjeta ti. Shumë interesant, Arta. Do të thënë aty e kuptove ligjin e tërheqjes, edhe momentin kur njeri ndryshon, do të thënë është ai moment që si tha aty u gërdita më për jetës, apo? Po, u gërdit. Nuk mund qa ma ta duroj vetën, se Po. njeri fillon ndryshoje vetëm që atë moment kur tu është ma nuk du ma kështu. Atë lind ajo se ti çfarë don, se ti këtë, për shembull, me juridikën ti e ke shtyp talentin tënd. Po, shumë. E çdo kush që e shtyp talentin nuk ndihet mirë. Ajo ose duhet ta lëshoje, si ta mund duhet ta shpërndaje dritën e vet, ose atë talentin për cilin është ose do jetë në depresion. Nëse në depresion edhe nuk ndihet mirë me veten, duhet ta gjej se për çfarë është në këtë botë. Po, unë gjithë e kom pas, kom një për shambull Barack Obama, ose personajet njoftë, na që kanë thonë shpreje, Zoti e ka qitë talentin të ti për një arsye, edhe ndi që se kimi adol, kimi pas sukses, po gjithë o dukë shumë e fështirë për mu, për shkak edhe ndoshta që kemi ndina në Kosovë që kemi limite. Do më thonë, unë edhe kur kom pas takime shumë të rëndësishme me producenta shumë njoftën që kanë dashur me marrë, menaxhim me kështu, o kon gjithë ajo teoria që thëshin kem pas një muhabet me Masarin, këngëtarin e mirë njohur, që e kënon It's Real Love, thëjke, tipu, po t'inglon si mentalitetin si ushtore, edhe thash normal, thash se murit në Kosovë, thash me tjetër, thash krijon atë mentalitetin që je e fort edhe nuk ka mu anku, nuk ka me kajt, për shambull, për çka do që nuk shkon jetën tonë, duesh mu qu prapë edhe me vazhdu me punu në diçka tjetër, ose mu mundu prapë me pas sukses. Tha, artistat të na, tha në Amerikë, tha e kanë fushën e futbolit, do më thonë për gara, nëse jonë të vrapu për me shku, me jep një gol, tha e kanë drejt, tha ju tha e keni kështu. Do më thonë, le që dush me vrapu, po dush ekstra energji për me hyp këtu nalt edhe me jep gol. Kështu që në momentin kur hina ma fail në ligjin e atraksionit, e pash që në fakt, në veç menja jonë ka qitë limite përpara. Se fakti që isha në Kosovë nuk mos kish kurfar domethënie, domethënë nuk kish mo limit, më thon ju je në Kosovë dhe smunesh tash me depërtu, smunesh me kriju kontakte, smunesh ti me bë muzikë ndoshta për artista shumë të mëdhenj. Edhe normal
Udhëtimet për shembull, fakti që të ka zgjedhë Zoti për ti më u njoft me këtë temë, mendoj që e bën shumë diferencën kënë ta kënë gjatë rrugtimit tënd. Për shembull, fakti që unë të kom taku ty, u kon shumë gjithçka shumë interesante se ka ndodhur në mënyrë spontane. Prej herës që e bona trajnimin, herën e fundit që e patëm trajnimin bashkë, mandej podcastin që thash, tani fakti që u bon që të ko me hionën Big Brother, Po, edhe edhe kjo pjesa e Big Brother ishte interesante se kur u taku. Ti them, ma kanë qu ftesën, ama nuk e di. Po. A do shkoj, a do pranohem me ato kushtet, ato se kishin do kontrata që u doshë të në shkruish, apo? Edhe pse, për shembull, ndoshta ajo ishte një hap i madh drejt karrierës tënde, po prapë se prapë ti qëndroheshe natë, edhe nëse shkon, edhe nëse nuk shkon, ti qëndroheshe natë nivel, apo? Po, Nuk e shumë. kishe, a do më pranojnë, ose a do e pranoj unë, se duhet edhe ato kushtet dhe atyre t'i pranojsh. Edhe, Më ka bo përshtypje, po. më ki bo ti përshtypje, Aha. se sa shumë ka rëndësi me rrëthu veten me njerës që në fakt për një me besojnë ty. Se ti Po. më ki bo përshtypje se kur kom thonë në që ndoshta për futna, ki thonë, okej, është një mundësi e mirë për karrierën tënde. Po njëjtën kohë edhe kur kom thonë unë që ndoshta nuk po futna, ti prap nuk e ke pas hiç të luhatshëm besimin tën, në mu, edhe në talentin tim dhe në faktin që unë në fakt e kam një të ardhmen në muzikë Po. që është e suksesshme edhe çatym kom thonë, ah, sa e lehtë me rrëthu njëri veten me njerëz që e kanë të njëjtën mentalitet, të njëjtën mendësi edhe të njëjtin besim. Po, shumë e fuqishme. Kjo është edhe shumë mirë kuptohemi. Kupton se ti e ke rrugën tënde, unë e kam rrugën time dhe i dim ato sfidat. Se njerëzit mendojnë se ju që dilni në publik edhe e keni krejt me lulet shtruar. Ato nuk e dinë se në çfarë vështirësi ju kaloni. Edhe Po, mande inati xhelozia se shohin vetëm foto të bukura, shohin juve si dilni në për foto ose video të bukura, por nuk e shohin prapa skenën se ti sa vundja gjithë ditës që dukesh ashtu. Se nuk shumë ka shumë lehtë, se edhe ti duhesh ta kesh një jetë që një ditë thuash, okay, unë sot s'bëj asgjë. Në po sa randot ajo për shembull. e kom një hallë e jamja është profesoresh në Amerikë, edhe kur erdhë këtu, edhe ajo kishë përshtypjen që na kemi jetën shumë kështu të letë, edhe na shikë tash për shembull që jemi veshë, jemi ndreqë, u dufke me gjithë lokacionin, e me bu foto, e me shku me ingjizu për shembull në studia, e tha, valla tha, mi u kalzu drejta, unë e kurs kisha mujt me bu që tjetën që e bën jo, sa shpëse. Ta, po nuk po do këti që letë, ta, kështu e ka parasysh njëri me nën, o, këto veç knojnë, për shambull, po, për me mbri, me pas qasje në studio të caktume, o shumë e fështirë, se kërkur s'ka qef me të përkra, për diri sa nuk të shohin që veç ki bu sukses. Në momentin kur shohin që ki bo sukses, atëherë gjithkusht i hap dyrt, po dhe në qatë moment problemi më i madh që njerëzit me thonë, okej, okay, unë e përdu me investu kohën në qëtë person. Edhe nëse e shohin që ki talent, edhe nëse e shohin që je njeri mirë, hitë s'ka rëndësi, se nuk dojnë me të përkra. Është ndoshta kjo fakti që shumica e njerëzve nuk janë, nuk merren me energjinë e dritës, edhe nuk është që kanë interes për shembull për me ndihmu ose me pa një sukses. Qoftë edhe nëse e shohin sukses kështu të përbashkët, më thonë, "Okej, okay, unë po investoj në ty edhe punojmë bashkë dhe e mbrim suksesin bashkë." Është shumë problem me mbrit deri tek ajo. E sa herë kojmë, e sa herë lansojmë këngë, mendojmë që kanë me kuon ndoshta suksesi këti viti se ti ki ndoshta ki punu në nëj projekt që s'ka pëlqy shumë veç për me mujt me arritmi mbledh paret për me realizu një videoklip. Soher ka momente që për shambull i ki realizu, une të pak të një kom realizu 6 kong, 6 spote, edhe në fund kam përfundu të musulansu heq për shkak se
njerëzve si ju kanë plësu dëshirat që i kanë pas në raport me mu, edhe Do më e kom thonë pas ka pat edhe kështu sfida. shumë, në Po. fakt. Vitin e kaluar, unë e kom marrë një ofertë për me realizu 6 kongët, 6 spote për Sony Music. Mandej, ai personi që e ka realizu këtë marrëveshje, e ka realizu marrëveshjen me studion tame. Edhe unë në atë moment kom thonë, okay, unë e pare s'po du prej Sony Music, kom thonë se këta ofrojnë pare për artistat e ri, për me po nëse kanë potencial. Edhe kom thonë, okay, pare s'po du, paret mujnë me marrë producentat, se jënë të shpenzu kohë në mu. Unë muj me mblidh një grup shëshnisë dhe mi thonë, okay, hajde gjejmë sponsora për me realizu spotet. I kom realizu spotet me menze, edhe në fund, ky personi që e ka bu këtë marveshje, e ka prish marveshjen për shkak se i ka ndru interesat personale. Edhe e mojnë men, ju më ku në studio, e ndryshoj, than nuk ka bohet, e ta shkrit kongët dhe spotet, s'kishin mos, s'kisha as ku mi lansu, as kur gjo shkoj mundi dëm. E dojsha me mene, me thonë diçka, po goja ja me thëjki diçka tjetër, do me thonë qaq shumë u dëshprova, sa nuk mojnësha mi lidh mu mendimet me qka fëllësha. Edhe që atë moment jom thy, kështu ja kum njës me kajt, edhe e thira një taksi tash anës, a jem banista, po, tash jom ka vi, tash jom ka tut nga pi vetit, a pse që ka u bo, tash, qështu, so ka bohet puna për kong, tash po, më ndodhe, tash më ka ndodhe asë njëherë mu dëshpru që i ka të shumës, mu mërzit që i ka të shumës, sa mus me dit që ka jom ka du me thonë. Kur kom fillu, mandej që shkova dhe në Big, për shambull, kur më theshin, e pse ti nuk i lansu Kong mjaftushëm, ose artini me, më duket, nuk e ki muziken shumë seriosisht, se nuk është që ki lansu shumë Kong. E thisha, unë seriosisht e kom se, ndështë kom ma shumë se 15 Kong në studio, po për një arsye se tjetërën, thisha se nuk po himu me spjegu, nuk ka ndodh mu realizu, nuk ka ndodh mu lansu për publikun, edhe nuk e kom qitë në pikpyetje, se kom thonë ndoshta Zoti ka një plan më të mirë për mua Po, dhe e di, do me thonë, njerëzit më të sukseshëm botë janë ata që kanë patë më shumë refuzime. Kështu që duhet të jesh e lumtur se të kanë refuzuar aty. po, e vërtet, Po. na shohim shumë këngëtar për shembull që ka pas sukses me një këngë edhe menojmë që çaj sukses ka ndodhur me çat këngë që e ka qit. Në fakt i kanë edhe ndoshta edhe 10 vjet ose shumë vite Po. mbrapa që janë mundu dhe s'kan pas mundësi Po me si do. Beatlesat për shembull, ato 6 vjet kanë kënduar po drum. As Oh. edhe nuk kanë marrë edhe pare për atë që e kanë bërë. Wow. Edhe një ditë u bënë të njohshëm krejt botën. Domethënë suksesi aty në nuk është i një ditë të shumë, një ditë shumë. Po janë ato 6 vjet që ato nuk janë dalë duke kënduar aty poshtë. Edhe si ka pa, po derisa të shofe dikush që duhet të shofe, edhe tash me procedurat që i kemi në vazhdim, që ti je duke punu me vetën akoma, besoj se do i liroj shkrejt, edhe friga më e madhe e njerëzo është friga nga suksesi. Për këtë kemi folë edhe më ke thanë se unë kam frikë se nëse bom shumë e njofshme, atëherë do marrin këto shoqëri të Illuminati, satanika, ku e di çka. Edhe në bash emisionin parëmbrëmje që e pat Kevini, foli për këtë. Edhe tregoj tha unë njoh shumë këngëtar, shumë artist që i përkasin religjioneve të ndryshme. Janë katolik, janë evrej, janë ortodoks, janë budist. Po tha, nuk janë satanist. Satanistë janë shumë pak, tha. Edhe VIP-at, edhe këngëtarët nuk i përkasin agjendës globale. Okay. Agjendën globale e kanë thotë vetëm disa grupet njerëzve që duan ta kontrollojnë krejt botën, se
Çdo gjë që ndodhen ato duan ta kenë kontroll përmes mediave, filmave, përmes qeverive kështu me radhë. Mirë po tha këngëtarët edhe kjo është një lajm i mirë për ty që mos ta kesh frikën Ma ke e këti edhe frikën. për gjithë ato se nuk ndodhen ajo. Nëse ato vërtet janë njerëz publik, janë njohur në krejt botën, mirë po nuk e kanë fuqinë që e kanë ata shoqëri që kontrollojnë botën ose agjendën globale të botës se çka do ndodhi me njerëzimin në përgjithësi. Edhe shumë i inkurajoj ta shikoni emisionin që e dha Kevini para 2 ditëve sepse është shumë qetëson këtë pjesën që thonë duan ta reduktojnë popullsinë në botë. Ajo tha nuk është e vërtetë se nëse reduktojnë popullsinë në botë, ato nuk kanë klienta, ato duan të kenë klienta që të shesin sa më shumë produkte. Okay. Ah, si Edhe teori. ajo diçka tjetër e mirë që ishte, agjenda globale në përgjithësi ishte që ti ndalje luftat, mos ketë lufta, edhe shtetet që janë më të varfëra të arrijnë në një pasuri pak më të madhe. Domethënë për shtetet tona, ajo agjendë ishte e mirë, ndërsa nuk ishte e mirë për shtetet evropiane ose amerikane, sa atje ulet standardi Ah, okay. jetës. Okay, Po. s'ka ka tragjike. Jo, nuk është aqë keqe. Tash Mu po. Po du mi u kalzu në që janë me neve, që takimin që e patëm na. Po, takimin veç të tregojmë një herë se çfarë pengesa të dolën deri sa erdhi tek Po, unë. zot, do me thonë, shumë u konë interesant, se një natë ma herët, që vendosa unë për me artë ti, Dhe më mas thonë, unë pari, isha në Durrës, ti duheshte të ishtë në Big Brother, edhe u po, duheshte të takohemi në dyja, para se të ishtë në Big Brother, po? yes, edhe unë kesh në Tiran. Tash, në Tiran ke e djel, edhe unë isha me një makinë të një mikut tim, edhe ishtë makina e re, do më thonë që s'ka shanca me ndodhë nëjë problem. Do. Po, isha me anën, motrën teme, edhe me një shoqe teme të ngushtë. Në kërë kur për shohim që njëna gu mu që fryjë krejtë. Dhe më thonë ramë bandash. Okej, okay, unë nisa prej Tiranës në dorës edhe thonë me me thash qështu qështu më ndodhe. A den thash, por zote në falem, thash dush me më prit fak se jom të Unë lypë. isha në ato pushimet e mia 14 ditë që isha vetëm me veten, edhe për mua isha okay tri me veten akoma, se kisha Ama problem. jeni person shumë i durushëm, përgjithsisht nuk ka ndodhur asnjëherë për shembull me kur kum pas në rast me mungut, me thon ku ç'së bo ose pse halo, ose kur s'bën kësi je, domethën tjetër botë. Edhe shku me një pumë benzinës, na i tha maki me fry gumën, asi makinë. Tha, vallon tha, e ka makinën, tha, po nuk u ka fryn, tha se mu ka prish. Tha, shak, dhe që farë fati. Do me thonë, okej, okay, vazhdum. Shkum edhe pak edhe, ajo, bëke kretë kështu në zero. Edhe shkum të një pumë tjetër, aj, i shkon një plak aty të punu. Tha, pre tha tja o gjeni numër, tha se gomistira, tha nuk punojnë dilën. Tha, po pe gjeni numër. Okej, okay, na thirin i djallë kështu, privat, dhe na mërë, aj, na ndrejqë i gome. Po që ka ndodhë? Ati i shoku tem, aj o, shku e ka këthy kirin edhe ja ka shkel komen shoku të vetë. Oh my God. Edhe ka qunë spital, se ata kanë pas munis për malëzi, e ka qunë spital, edhe do më thonë, unë i kom shku i kom thonë, hej, kom problem me goma, kështë mujtë me ardhë, me marë këtë kërë, me ma jep kirin tënë, edhe është ardhë, e ka thonë po, se halo s'kom, do më thonë, s'jemi dalë jashtë kufive, se jemi në spital, që shtu ka ndodhë, edhe ushtarë dhe ka ndru kjerën, edhe jemi ardhë na në dorë së mandej, me kjerë tjetër. Dhe të isha, wow, do më thonë, tëna këto pengeca, për me shku unë me taku mimin, diçka ishë shumë pytje. Edhe bashkë që patë ma shumë pengeca, të isha, unë e duna me pa tjetër me pa mimin, se diçka është me rëndësi këto. Po, shumë me rëndësi ka qenë. E vërtet, edhe Po. takimi u konë shumë i bukur, edhe është një ndër takimet që une
kom e mojtë kështu në memorje, si pika, ose kujtimi që ka ndryshu gjithçka për mua, kështu. E Wow. në fillim u konë kështu shumë jashtë kësaj bote, do më thonë, Po gjithçka. nuk i kuptoj se bash mirë çka thoja, po mandej aty Big Brother i kuptove krejt. Do më thonë, ti më ke jap tips meditime të cilat unë ju më duf mi bu më rënda, do më thonë prej ditës parë që hi, edhe thesha, u konë shumë e re për mu se kom një asë një herë, për shambull, ato këshilla që mi ke jap, edhe kur jom hi, kom thonë, okej, okay, me pa tjetër duna, prej ditës parë, deri në 45 ditë që kom nejtë më rënda, unë për çdo ditë ju më konë shumë e disiplinume, pavarësisht që ka bëjshin shpe aty, se ka një herë thëshin, që arta u ka mediton që atje, nuk e dishtë ta ka ka ndodhë. Gjithçka që unë kom dosht me realizu brenda shtëpisë Big Brother, gjithçka ka ndodhë. Pikërisht prej meditimit edhe këshillave që më jep ti çat ditë në dorës. Po them në memorien tame gjithkohë më mit si një ndër takimet më të rëndësishme, një ndër kujtimet më të bukura se ma ka ndryshuar këtë jetën. Po se ti aty je përballë drejt për drejt me energji të ndryshme. Edhe u dash ta mbrojsh veten. Edhe me të vërtetë e ke po ashtu, o Zot, kur qifsha. Unë e kam shikuar Big Brother derisa ti ke qenë tash nuk du ta shoh më, se s'ke çka të shohësh E më. imagjino kur e nin energjinë të në për jashtë, qaq hostile, Po. Armisore. armiqësore, e lemo me kona aty mrena. Se ka njëherë, për shembull, kur i kishe njerëzit që u përloheshin qështu njëri me tjetrin afër teje, unë e disha çka u kanë bën në frekuencat e mia, ton që ajo Po. energji negative, dhe Po. marrë nëshin lukthin, ka njëherë të isha nuk... edhe duhet me pas kujdes, se për shembull, shumica e njerëzve nuk e kuptojnë për çka im ka folim, edhe ka njëherë t'inglesha shumë si jashtëtoksore, se Po. atë asnjoni prej personave që në konë mrena nuk në konë shumë të ekspozuar prej idesë ligjit të atraksionit ose meditimit e kështu. E tash kur ma bëshin ka njëherë, për shembull, meditojsha unë, edhe ma bëshin ata, vishin ofër, fëlshin diçka, ose edhe thëshin, art, ti, kur mediton, ti nuk jenë këtë bota, nuk jenë këtë bota, dhe ta ju o si jam. Okej, pëse ndodhi për shambull konga me Romeon? Konga që tashmë u bohet. Shumë ka nga bukur, shumë, o zotë, kërë ndëgjoj atëzarë, se unë të kom të gjuhë live, në ke studje kur ishim, dhe më thanë, shpirti vë shpirti, ajo, ti e ke aqë zërin e bukur, e dhe zërin tënë, kretë bota të ndëgjoj, kjo është e sigurët. Faleminderit. E kom shkru tekstin për i zemrës, se na... Unë e kom meditu qatë ditë, edhe u konë dita kur kem pas sfid njerëzit që kanë hi në shpe, do më thonë na nuk u dufke me reagu ndaj të ne. Se nëse reagojshim, u ulke prap qmimi të madhë. Edhe jemi konë të nejtë me Romeon edhe me Bardhin, edhe ka bu, Romeo vetëm ka kap dorën, ka thonë, Art, bëna një vijë melodike, qëtu. Okej, okay, Anisa, onë të e bu një vijë melodike. Për gjithë ata që nuk e din, vijë melodike është për shambull tingulli. Nëse donë me realizu një kongë, Anisa, për shambull, e tani prej që asoj vijë, ti shkru një tekst. Mandej, filloj Romeo me thonë, fjallën falma. Okej, okay, falma. Falem, falma. Okej, okay, tani mbrim të... këto pjesa e fundit e strofës, do më thonë, se ishë refreni. Na thojmë muzikë, kër e kuptan, do më thonë, kër realizon një refren, dije që konga u kryu, përshka këse është më rëndësi, refreni me koni mirë. Edhe sa, fjalia e fundit, mos me të bo ty me kajtë, dhe ke, ma mirë me t'inglu diqysh si Kosovar, që adin se ju i fëllë, tanë shumë ma kështu street style edhe sa
mbriva unë me te kjo fjalia mos më të bëu ty me kajt, e mandej e përsërisim të kohën sa aty, na nuk kishim ku me një veten, për shembull, nëse ti ke melodia për një kohë, nëse se përsëriste, ty ke melodia dhe tani harrojsh se ti çka ke realizuar si këngë. Edhe Po. do të me përsëri qaq shpesh të tonkuan që mos me harru me anja jote që me të kësi. Edhe bile majnë men, u hi një në me umrena dhe dole ka thonë, ha, a ki harru melodina, hart, come on. E ja puna, jo vre ta shpesh që tash më vjen. Edhe hinë edhe bora, e unë jëmë vazhdimisht të e kënu kongën, se s'moshim me reagu ndaj saj. E njëtën kohë, u dufke mos me haru vinë melodike, e kisha pa dokumenta aty të thonë njerëzit, o bolë, se na lo dhe mo të thonë, adin të thashon si falem, thash, o, nuk kom guzu me nalë, se kisha haru. Po Po, edhe ti... komentet ishin gjitha kështu, jesi dritë, jesi ëngjull, jesi shumë zërin e bukur. Arta, këtu të u të pysë pak, se kur dalësh në publik, për shambull, do të përbalësh edhe me komente negative. Si ka qenë fillimi, kur ke fillu ti lexosh komentet negative? Se njerëzit shkruajnë gjithë shka edhe ti e din se nuk je që ashtu si shkruajnë njerëzit, por njerëzit shkruajnë. Po, e vërtet. Unë e komponu shumë me vetën, edhe ka, do më thonë, 2-3 vjetë e fundit, se është, për me konë artist, duesh me pas një mentalitet shumë të fortë. Pse? Se sheti për shembull shumë artiste tjera, të cilat i kanë ndoshta zonin, pamjen ose aftësitë për me shkruar shumë më pak, po në njëjtën kohë ato kanë suksese shumë të mëdha. Edhe unë gjithmonë komponu shumë me veten, në fillim pak me zër. Mandej kom fillu me punu me veten që mos me pas lakmi, mos me ndi lakmi, mos di xhelozi ndaj një artisti tjetër i cili Shumë e tashmë rëndësishme kjo. po i ka mbri sukseset që nashta une i ëndërroj. E kom pas mas afërti rastin me anën, për shembull, se na jemi dy motra të cilat e kemi profesionin e njëjtë. Edhe shumë shpesh e kom pa vetën të u lut, ku kom thonë nëse ana, për shembull, e kom lut Zotin me pas kjo sukseset më dha botërore, për shkak se kom thonë në momentin kur ti je në gjendje me e uru dikuj me plot zemër suksesin edhe mos me pas, mos me ndimo gjelozi ose lakmin dhe që ati personi që të jenë regull. E për ata, edhe mrena kur jom hinë në big, e kom pa me këtë qikat, me këtë djemë të aty, e kom pas një qëndrim, e kom pa vetën që në fakt jom zhvillu si person, përshkak se s'kom ndi në asë një moment pasigurit e vetja për asë njonin për personave aty, nuk kom ndi asë një moment gjelozi për asë njonin për personave aty, se aty luin shumë produksioni edhe me egon tone edhe me vetëbesimin. Në momentin kur qëtë dikush ma pak i pëlqym, normal që ti ki me hi nëse je i pasigurt, nëse ti punu me vetën mjaftushëm, ti ki me hi me vetën pse mu s'po mdojnë, qka s'osh në regull me mu, edhe automatikisht të personat që s'punojnë me vetën ti ndin gjelozi ndaj ati personit që u bu i pëlqym. Mirë për në rastin tem, ju më di shumë kënare me vetën se nuk ka ndodhë, edhe kur ju më dalë jashtë, imagino një person që është qaqë i sigurt në një shpit mbyllën, këto komentet e njerëzve në përgjithësi mu nuk mbojnë përshtypje, përshkak se jom shumë mirë me vetën, e di ku qëndroj, e di që nuk du me lonë asë një energji negative, për shambu me ndiku të onë, përshkak se njerëzit që me të vërtet më njohin, njerëzit që me të vërtet e shohin pasqyrimin e tënë të onë, janë njerëz dritës, janë njerëz pozitiv, janë njerëz që nuk e marrin guximin kur me shajt një person pa e njoft, ose edhe dush me konë shumë i palumtur, për shambu, për me mri, mi thonë diku i fjallë shumë të këqia, dhe në te, kështu te, ashtu se në fundit, se cili ka ato vështirësit e veta, se cili, veç pse leja aty të ka ndodhë një fatkeqësi, nuk do me thonë që unë s'kom pas kur fatkeqësi, veç pse ti si din. Edhe për këtë arsye, kom thonë, kur jom dalë, edhe që kom pa komentet negative, ka dhe tash që më qojnë, për shambull,
që s'kan lidhje hiç me ndjesitë e mia, ato komente, as kanë të bojnë për shembull me realitetin që unë e menoj, edhe thëm, më vjen me keq, thëm, okay, du të më kon njëri shumë i palumtur, edhe për arsye toj, për faktin që nuk din më mirë, çfarë din, çfarë bën, edhe është një farë bloka. Nuk ka kurfa ndikimi. Kevini e ka shumë mirë këtë, për shembull, thotë nëse dikush bash të shkruan koment negativ, okay, një herë, ama nëse prapë të shkruan, atëherë është më mirë ta bllokosh, edhe ti dërgoj shumë dashuri. Okay. Dërgoj shumë dashuri, sa njëri ka nevojë për dashuri për asgjë tjetër. Ai s'ka dashuri për veten, po. Është edhe një najoli, si kur kom studiu për digital, marketing digital, ke në fillim, thë ke i kumari, i kom qelë disa akaunta edhe e kom shojt vetën, unë e të sa është Po, sa edhe këtë e bëjnë, po. po, sa është teknik shumë e mirë për marketing, me marketing mi bo vete, se ti do më thonë, ndoshta shihet të njerëzit edhe thonë, o, që sa shumë jën ka mirën me to, se ka diçka këto, edhe tha, ka ndiku shumë që njerëzit atin me fillu me mbrojt, për shembul, ose me fol mirë për mu, e kështë, po, në atë rast është keq tjetër muhabet, se është worldwide, do më thonë, ajo të fol për një teknik të marketingut, që besoj që e kanë studiu, e kanë konfirmu shumica që në funksionojnë. Po në rastin tem, ka pas shumë kështu gjana që i kanë keq kuptu, mrena, po interesant edhe mrena, kërë jëmë konë, nuk e kom pas problemin që më shama me thonë, u, pse orti ka thu kështu se munësh mu keq kuptu jashtu, se munësh mu keq kuptu për njëzve, kom thonë, nuk e kom dertë, se une e pedi, kur thëmë diçka, pedi për kaj të ka vjenë, pedi që kom një qëllim të mirë, pedi që dhe intention është e pastër edhe e kom ndoshta ose prej dashnisë ose për me mbrojt dikon që e du ose diçka të mirë edhe për atë arsye nuk e kom dert hiç nëse keq kuptona ose mune dikush me menu ndryshe. Po, çka kishte diçka aty brenda që na nuk e shohim për jashtë? Okay, do me thonë, shumica prej njerëzve aty e kanë marrë përsi për me lujt një rol. Edhe energjia e tyne, e njerëzve, është ketë ndryshe prej asaj që qysh perceptohet në televizion. Për shemb, une edhe Egla. Egla u kon një ndër persona që unë në fillim kom fol shumë për libra me to, kom fol shumë për personazhe femna të forta si Frida Kahlo për shembull. Po ajo ka zgjedh me bu një loj që është negative, se i zgjedh rolet e saj, që i zgjedh mi po, janë të asaj mënyre që e ka kuptu që, okej, okay, unë nëse vazhdoj mi luj qëto role negative, unë kom e najtë mrena, edhe përshka këse është edhe aktore, e ka shumë të letë mi bu këto role. Tash, unë për shambull janë isha energjinë edhe e shisha që ajo mu është të më respektu si intelekt, edhe në bazë të muhabeteve sa nuk vi ke puna asnjëherë me orë për shembull me mësul mu ose me kon negative me mu e kisha shumë të vështirë mi marr problemet që ata i shkaktojshin problemet mi marr seriozisht mi marr mi trajtu edhe mi diskutu për shkak se kisha që është pjesë e rolit a den edhe thësha okay qysh me anisu në me diskutu për shumë për diçka që sështë e vërtet. A njerëzit jashtë të shumë për shumë, a e pove, qysh ja ka bo, qysh ka fol kë, qysh ka fol aj, se e meshin perceptimi historjes për njerëzve i do ke e vërtet një njarje për shumë. Sa wow, që të din, adin që krejt jënë probleme të cilat këta thujnë, okej, okay, sot hajde. Më thanë, ato kanë hyrë me skenare. Po, janë. Është në Shqipni, është si një shkollë. Munësh me shku në kurs edhe të trajnojnë qysh me funksionu në Big Brother. Për shembull këtu në Kosovë janë ndodhin gjëra natyral, ndodhin situata edhe ka që janë të shtirura, po mënej situatën përgjithësi ndodhin prej anës po folje. Ka ndodh situata te ana ka ndodh situata natyrale ndërsa në Shqipni këta shumica e kanë njohë një tjetrin jashtë
edhe shumica Pa. kanë thënë, ok, hajde po luajmë futboll, për shembull, po topin po ja gjejmë vetëm njëri tjetrit. Që mos më lon kërkon tjetër me hi në lojë. Po tash, e di si duke të regu ti për këtë rolet, mu më shkoj diçka tjetër në mendje tash. Për shembull, çka nëse ne luajmë një rol këtu në këtë jetë? Çka nëse për shembull, para se të vim te kjo jeta, ne kena thënë unë ndaloj këtë rolin e mimozës, ti këtë rolin e artës, ai tjetri do luaj rolin e armikut. Edhe të gjithë janë ëngjuj, edhe për shembull e kam një video në YouTube ku duhet dikush bëhet armik në këtë botë. Se një ëngjull është mërzit aq shumë me qetësinë, ka thënë du ta provoj të kundërta. Edhe u dash një ëngjull tjetër dale si vullnetar, që të vijë aty dhe të bëhet armiku aty, ti sjellje shumë sfida dhe probleme. Oh, me... Edhe në fund po më than krejt janë të mirë. Veç Oh. role Wow. edhe Jim Carrey tash thot unë nuk dua më ta luaj rolin e Jim Carrey. I kum luajt krejt dhe i thoin i çmendur jeti. Po, e kom pa shumë shpesh, po, Po. ama par krahasimi të mirë e bune, se për herë të parë, wow, dhe më thonë, për herë të parë në jetën teme, unë e kum po jetën brenda Big Brother, që në fakt edhe realiteti edhe jashtë është ashtu. Edhe unë e fakt e thëjsham mrena, kur u presh gazi me Julin, edhe thëjsham, ma mirë thëjsham u prish këta dy, do më thonë, ma mirë thëjsham gazi është pa Julin, do më thonë, kondër Julit, mirë po, në të njëjtën kohë ndihmojshit njëri tjetrit, se u bon dy pole të kundërta, Ba. edhe ata e morën rolin kryesor si luftëtar kundër njëri tjetrit. E shumë shumë e bukur krahasimi që e bune. Wow. Po. Po Unë se mësoj. ne kemi harru, mirë po. Në anën e fundit të Arta, do më thonë njerëzit që ma shumë nga kanë dimu, janë ato njerëz që nga kanë bot në diçka që duket e keqe këtu. Se në qatë moment që dikush të ka kundërshtu, në qatë moment ti je motivu që ta bësh kundër të, do më thonë motivu si më i matë, është ajë që totë se s'mund ta bësh. Është motivu si më i matë, edhe prandaj unë them ti, duhet jesh e lumtur që ke patë refuzime, edhe, por nuk duhet ndalësh. Yes, tash kemi fillu me mi. Edhe... Tash si e ke jetën pas Big Brother, si është, a janë Në momentin e kom fitu një disiplin që është wow, se tash po një malëngjem për momentin, së po vjen kështu. ose po si me u përndrit dukesh atje ka qenë një Po, për krejt përvojë. u konë kështu përvoja adin për çmimin, me luftu për çmimin, unë e kom thonë, unë e përdu si art, përdu mu përmbush, mi marë. Do, pikpytje. Kom pas. Tash për shambull, është fakt që nëse takon njerëzit e duhun, jeta bëhet shumë shumë simple, shumë e thjesht, e thu ku a den veç pak me ditë Do më njëri. thamë bësh pak kështu, o, ëngjuj. Ëngjujt janë me ne gjithmonë, por ne nuk i kontaktojmë. Ne nuk i dëgjojmë. Ato na dëgjojnë neve, na shohin, mundohen të na ndihmojnë, por ne përderisa nuk ulen aty dëgjojmë. Edhe t'ju japim instruksione, si të na ndihmojnë ato neve. Edhe ne duhet të ndihmojmë veten. Ne si e ndihmojmë veten, ul në qetësi. Edhe në qatë qetësin, e kemi vështirë t'ja japim siguratë betës. Po, unë edhe mrena tambull jëm ullë dhe i mosha në mend që më thëjshë ti që të so trupin, që të so relaxo krejt. Për atë arsye me shafrym një 10 herë, kështu që adin me konkret rronë dhe me kone qetë, e mandej
ulsha në atë hapsinën teme që kisha kriju për veten, kështu që unë Pa. disha safe e sigurt, edhe u takojsha me ose u lutsha engjujve të mi për çka kisha dëshirë, edhe po du mi u thon njerëzve që në fakt se cilën sen që kom kërku është realizu që aty për që aty në Shumë Big Brother, shpejt, po. edhe është shumë e bukur me pas mundësi me ndo se më ndej ka shpresë diqysh që njerëzit okay, s'kin nevoj me kënd mërzit ose ka shumë mënyra për me mbri edhe s'ki nevoj me kënd me hup kohën qenjen ka shtë bukur që ka bu zoti me lonë trishtim, me lonë mërzi, dështë edhe më kryu së mundje fizike prej anës psikike që ja ki kryu vetit. Po, Mimi, unë e kom pasë për një me shumë fatë, jo pse jeti, po për qëfar do arsye që nga ka bashku zoti, unë dhe në momentin kur të kom taku, jë më kënë të i do më thonë, një më kone fut me në ligjën e atrakcionit të kretë, po gjithu kone të mungu një puzzle, një pjesë e madhe, një diçka që Një nuk e di. diçka e cila nuk lejonte që të mbante në një vend. Po. Për cilën e bëm trajnimin e parë, mandej u takum. Para se Et... ti Big Brother, kjo para se ta pranojsh, shkojsh atje. Do më thani ishe ajo pjesë energjetike e cila nuk lindet hecish për para. Se ne, qëfar historie kemi? Kemi histori shumë të trisht. Ne si popull krejt kemi kalun shumë vështirësi. Edhe në gjithë ato e trashigojmë. E përderisa e trashigojmë pamjen, se duke na si prindët tonë, ne trashigojmë edhe shumë gjëra që edhe stërgjyshri ton ka bërë. Linja e gjakut ton ka bërë. Edhe, do më thonë, ajë trajnimi i parë ka qenë pikrisht për këtë, që njerë kjo të largohet, se ku të largohet ajo, më ndaj merën a me energjit që të thurmoj nga jashtë. Po. Ato energjit që edhe më ndaj janë kryu ato vendet energjetike, si thot Kevini, që e bloku në për dimensionet ndryshme. Yes, që e këmar ta zhvonë. Po, njerëzit duhet me ditë që je konë ti personi që në fakt ki pa diska të une, edhe ki vendos me më ndimu prej qka do që të ka shti ty me më ndimu, edhe që jam shumë falendëruse. Unë jam falendëruese që ti i ke ndjek instruksionet, sepse ka dikush që nuk i ndjek. Edhe ti nëse nuk i bën disa gjëra që unë ti them, ti nuk mund di kesh prapë njëjtat rezultate si kanë qenë më herët. Po e Ta vërtet, po po. duhet njerëzit mi avu vetit pyetje, më thonë çka hupi, unë nëse në fakt e ngoj mimozën eksakt çka kam thët. Po. Nëse ti në momentin kur ata kanë provu pa ty edhe diçka nuk u konë të funksionu që shduhet, një gjithë du të me thonë, okej, okay, hajde të aprovoj se qka kom me hupë, se une ka plët pjestartë familjes, për shambull që kom tentu me i shti në këtë mentalitet edhe o kone pa mundën, se ja o bëjsha, po ti s'ki kur gjo me hup, ashtu kështu je i pa lumëtër, apo, okej, okay, pëse s'pe provën, pra, se është Po ti vesh një... pra, unë e disje se shumë i kum analizu këtë pjesën e familjes. Përderisa është i njëjti gjak që ne kemi me familjarët tonë, do më thanë, njëjta sfida ne kreti kemi të rashivu. E Po. tash, sa e vështirë ka qenë veç unë me vetën të merë, të ndryshë vetën, në di, kreti ato sfida që më kanë ndohë, më kanë qu në një vend që ta gjejë filan personin të mdimoj, filan personin të mdimoj, filan personin të mdimoj, dërisa unë të gjej, cila është ajo që ti liron krejt. Dhe për shambull, këtë meditimin e fundit që thash, ta bësh, kjo është që ti liron krejt, dimensionen, që ti lirohesh, edhe që është, mos kesh mua blokime, se blokimet të lanë në një vend, nuk lanë të hecish për para. E Po, tash, fakte, meditimin që e kom bo, wow, u konë. Në momentin kërë e kom bo meditimin që ma kjef, të nesër men,
veç kanë shku sana, që më Po. zhbluk, që më realizu, kanë, bashkëpunime, edhe këmë thonë, wow, dhe më thonë, jo me të kështë, a ko ka qika që leta, adem, Po. po nuk e kisha ditë kur, mos te kishe ndoqë atë informacion, do më thonë, informacioni është në fakt gjithçka, se për diçka shumë të vogël njëri është nështë ato Po, vepru. ata, ma për shembull, edhe mua nëse unë nuk do kisha sfida gjatë këtij rrugëtimi, se para se të filloje këtë emisioni, unë e ndava një video ku tregojsha për sfida që e kum pat këto 2 vitet e fundit. Nëse do kisha sfida, unë s'di kërkojsha, kupton? Se nëse nuk e kërkon, nuk e gjen, nëse je rahat, nëse je mirë. Mirë po, Comfort zone. njeri kur ka sfida, atëherë kërkon prapë përgjigjet, unë i kërkojsha ke vetja ime. Çka kam unë ke vetja ime që akoma manifestoj kështu gjana? Ose për shembull kur jam shumë shumë zort jam, o Zota, anju ju lutem ndihmoni, ju lutem shumë ndihmoni. Kam nevojë për ndihmë, ose ndihmë diçka me punë ndryshme, se kam shumë angazhime edhe unë. Mirë po, kur e don punën, nuk duket angazhim. Për shembull, kret punën tjera i bëj, po kur ulem këtu para kompjuterit, thamë, o, Zot, faleminderit që më rina këtu. Se kjo bota ime, kjo është jeta ime. Të organizoj një seminar është kënaqësia më e madhe për mua. Për dikon mund të jetë diçka shumë e vështirë. Për shembull, si për ty që mund të jetë kënaqësia e madhe ta bësh një këngë ose ta nxjerrësh një vokal si the zëri, ai zëri. Melodike. Atë fjenë melodike të nëzjerish, për shumë, se ti, kërë nëzjerat fjenë melodike, ajo vjen nga, jo, ajo ana që nuk ka formë, apo? Edhe nga ajo që nuk ka formë, ti e kryon formën. Ne me Dorin, e të gjëshim shumë këtë Jani. Jani është një grek, i cili bon koncertit mëdhaja edhe e kryon vetë muzikën ajo. Edhe, unë e ndëgjova një vend ku ai fliste, intervistë kishte. E tha, hy tha natë padukshme, tha dhe më vinë kretë muzikat i vinë. Kretë ato melodit të më vinë, nëse ndërpres ta është ti një mendim më një ndalët ta. Nëse e pus një mendim aty. Më pëlqeu shumë, edhe me të vërtet është hynora e muzika. Shumë e vërtet. Muzika Edhe e ti, po. zakonisht na thojmë këngë të cilat janë suksesshme dhe këngë të cilat realizohen shpejt janë më të bukura. Domethënë njeri menon që një tekst që të vynë me shkru me orë të tëra, me funksionun, no, gjithë është e kundërta, do më thonë, tekstet që të vynë me njëherë, që ti njën zemra, që i realizon me njëherë, nashta brenda minutave, janë Pa. kongë bukra që dalin për shpirtit, kështo, edhe vjetë me lëke nëse hinë studio, e lëshon dikush një bitë, edhe me njëherë ty të vjen frymëzimi që don me realizu sa më shumë melodi, sa më shumë melodi, që aty e din që në fakt është diçka e jotja. Unë kur kom shku në Stockholm, jom kon në studion ku është studio e Eurovisionit, edhe ai producenti tha, nuk e di pse, po në zonin ton ka shumë dhimbje. Edhe dhe unë kur jam shumë ma e mërzit me shkruj ma kollaj edhe frymëzimi është shumë më i madh dhe me kriju vija melodike. Si në këngën falem, për shembull, që u realizu, jom kon në një dhomë të hotelit, ana u kon gjum, edhe jom hi, jom shel në banjo që mos mi bo zhurmë, e kum bo vija melodike me telefon, kështu sound, edhe si u bo vija melodike, ja kum njës me shku tekstin, u kon shumë, me njëherë u realizu se ka orë për zemrës, edhe si sot më thanë, ku që më adonë zemrë që të kohën këta është nështë në për zemrës. Po, Arta, tash, dhe më thanë, në këtë formë ti të kryoj shumë gjëra të bukura, sepse gjithë gjë është e mundshme për njëri unë i cili beson. Nëse shikojmë Walt Disney, dhe më thanë, ai si ka thanë për ëndrrën. Nuk e di. Nëse ati, për shembull, ai njëherë ka kriju një film vizatimor tjetër, ja kam vjet i den. Okay, s'pëdish Po, edhe, më ndaj e ka kriju Mickey Mouse-i.
Andaj ka kryu, mirë po ai ka pas ëndër të madhe. Edhe e ka ditë se doja realizoj. Prandaj, mirë po njerëzit për shembull kur kanë ëndra të mëdha, mandej nëse përballen me sfida, ato tërhiqen. Por nuk duhet të tërhiqesh asnjëherë. Se sfidat janë vetëm që të të ndalin. Të ndalin që ti ta përçosh dritën tënde. Nuk duhet ndalesh asnjëherë. Pa marr parasysh sfidave. Se Buda kur përndrit, atij i ka ndalë lloj-lloj gjëra negative. Dorëzohu, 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 se do të bëjmë kështu, do të bëjmë ashtu. Ma në fund ai ka thënë ju se ekzistoni. Edhe atëherë është përndrit. Tash në botën duale në të cilën ne jetojmë, ekziston edhe errësira edhe drita. Se jetojmë në botën, në tokë ku ka dualitet, e mira e keqja, kështu. Ndërsa kur është në atë njësin që thotë Kevini, aty nuk ka mirë të keqja. Po çdo gjë ndodh për një arsye. Po, ja, kum nisë me menu edhe unë e qëtash, që këtë gjona që ka ndodhë nuk pisho mu si të këqia, po si redirection, si një me të kalzu që, okej, okay, merë një drejtim tjetër, mos u nalë, po merë një drejtim Pa. tjetër. Edhe tash nuk po kom dhimbje mu, për shambull, për gjona që s'ka ndodhë, se po thëmë gjithë shka ka ndodhë në momentin e duhen, në kohën e duhen, për këtë arsye të matë mirë të mëndshme. Po, Bigu atë se çdo gjë varet prej teje. e vërtet. Varet prej teje çfarë ti do. Edhe për shembull ëndrat e mëdha, qëllimet e mëdha nuk është mirë të ndahen publikisht derisa të realizohen. Sepse ekzistojnë xhelozi, inat. Edhe ato janë, domethënë në aspektin energjetik ato janë gjëra që pengojnë mandej. E kom ndje, e kom që më thonë, e kom pas në praktik këto Mirë që po, po. nëse nda, në më thonë, është aqë madhe dëshira e zjarë, sa që ti nuk e ke gajle ma. Se nëse nda, në atëherë dë thush, a, nëse unë në tash dorëzom, ato dë më thujnë, dë më talin. Atëherë ato, ala ma shumë e zjarë, e ndezin zjarin që ti t'ja dalësh. Po. Po. Ka shumë qëllime të cilat e kom vrejt, për shembull, kur e kom ndo me një person caktuar, një qëllim më të madh që më ka ndryshu energjia te une. Edhe kom thonë, okay, ne kom e vazhdu me pas qef me realizu këtë ëndër, mirë po nuk është që se kom vrejt që ka ndiku energjia të në, mos besimi të në qëllimin tim. Edhe ku marë si mësim që në të ardhmen mos me ndo ëndrat më dho deri sa të realizohen. Në momentin kër realizohen, tani veç i bojnë publike. Po, edhe për shembull nuk e di, do më thonë, sa është e qartë kjo për ata që na ndjekin, se nuk duhet na interesojë mënyra se si bëhet. Ne duhet vetë që ta dim çfarë duam, po mënyrën se si, kur ne mundohemi ta gjejmë mënyrën se si, themi përmes këtij personi, përmes atij personi, atëherë ne e bllokojmë universin që do më thonë i drejtojmë vetëm kaj person. E për t'i çu kret forcat vetëm ke ai person që ne mendojmë se mund t'na ndihmoje, e ka më të vështirë universi se sa t'ja lësh të hapur edhe persona tjerë, se ne nuk e dim, at ne nuk e shohim atë që është e padukshme se si funksionon. Mirë po, 1% jemi kjo që e shohim, 1%. 99% e vetes tonë është që zduket. Amanda. 99% e krejt energjisë tonë është që ajo që zduket. Ne me këtë 1% jemi dumbët. Jemi të shkatru jetën tonë me 1%. Po, hajde vetëm edhe 1% sonte, ju themi atyre që në ndjekin, vetëm edhe 1% ta përdori nga fuqia që është jashtë skenës radarit, jashtë asaj që ne e shohim. Po, më patë ndodhe dhe mu, për shambull, që Po,
kjo firma e madhe e menaxhmenteve të artistave, që më thanë, dush me na jep 100.000 euro në mënyrë që na me të menaxhu ty. Unë aty të thash, të regova storjen dhe isha njës të menu, qysh mi gjithë 100.000 euro, të kush, qysh me bot mundsh me, du më thonë, janë njësa qa shumë të prengohës, qysh mi gjithë ato 100.000 euro që mund të ta, sa, une, du më thonë, e blokova krejtë, qëfar do bekimi ose mënyrë që ka pas me ma gjithë universi mu për me mi gjithë ato 100.000 euro dhe mu menaxhu kësaj kompanie, une, Tu, do më thonë mirë kjo mendja, mendja ego, egoja është armiku jo, nuk është miku jo. Ne mendojmë se është miku, po nuk ka. Më thonë, a të dukte mik egoja që u shfaqesh të Big Brother, ose që shifët. Asë njani nuk ndalët për shplet, flet, cili ta të regoj e vetën sa i Po, kegja. po, më vërtet. Ka pas shumë probleme në aty, Po. njerëzit probleme në vetën. Po, unë e ku marë mësimin edhe përmbushjen. Po, kjo që the që mos ta bllokojmë veten tu kanalizu këtë energjinë për shembull te një person që na menojmë që mund Po. të menaxhojmë. Është shumë e bukur edhe shumë e vlefshme se mua më ka vlerë shumë që Po. mos me limitu veten, po me lënë të lirë. Po. Po, tash di shumë gjëra që unë di se ti di përdorish, se ti je librin që thash ta lexosh e lexove para se të hysh. Kështu që për persona si ti, Arta, nuk mërzitem shumë. As nuk nervozohë. Se disa persona, për shumë, nervozojmë se nuk i bëjnë gjëra si u themur. Po, fakt. Edhe nuk i kuptojnë se nuk i bëjnë, nuk e kuptojnë. Po nuk i Je, bëjnë. ndërsta si ka orë moment, por, unë ju thëmë tëmve që gjithçka që Mimi më ka thonë deri sot, edhe fakti që e ku marë me qaqë qef për mi realizu, nuk është kur gjo e mundimshme me vetë disiplinu vetën edhe mi bëto, përshkak se qaqë zhbllokohesh edhe qaq fillojnë me ndodhë sa në të bukra në jetën tonë sa thu qysh se pas da një gu mimin ma here të mund Po, shumë e saktë, se unë i kum vujtë për ju, ju s'keni nevoj t'i vuni, ju veç përdorni për të kriju. Se nëse duni t'i vuni, duhet t'i boni një 50 vjetë si unë që i kum po 50 vjetë. është në fakt. Shkon jeta t'u provu. Po, është luks i madh dhe njëri duhet ishem që o ka të ofron dikush një diçka për cilën ti nuk je mundu. Je mundu në mënyrën tona, po ti ndoshta e ke lexu 50 libra për para se më mbrite një libër cilin ti mu je ka ma sugjeron dhe më thonë që ta lexo dhe kemi pas keq zblokada për çka do që ki. E Po. është luks i madh ajo, duhet njerëzit me kund vetëdijshëm që okay, kjo është interesi yt edhe pse jo mos më e Po. bëu. Po shumë saktë, se derisa të mrish, te ajo gjëja që vërtet ndihmon, nuk është çaj lehtë, se ka shumë libra, edhe librat për shembull mund t'i shkruajnë njerëzit që i kanë dëgjuar pi një tjetri, pi një tjetri, pi një tjetri. Nuk e kanë informacionin drejt për drejt. E nëse Po. nuk është i drejt për drejt informacioni, atëherë është pak se shkon pin vesh in vesh e në fund del për shesh. Çka u bë më fund? Ne kur shkuam, kur jemi na për seminare, ishim në seminar në Zvicër, hypëm tren edhe luajtëm atë lojën vesh në vesh. I thoshim janë i tjetrit në fund tim të kretë fjalë tjetër. Jo, që kemi bu, nuk e di që pa misioni, edhe bashkë në fund del këtë tjetër fjali, do më thonë. Po, Nuk po. ka lidhje me ato që ka unisë. Jo, s'ka. Edhe, çka do që të bëjnë, do më thanë, çka do që të bëjnë njerëzit, është mirë që të lexojnë libra. E kom një foto që të me Po. më ofër gjithë. Mu kujtu tash, si që Do më kam thanë, tabela e ëndrave ka shumë rëndësi çfarë fotografisht vendosish aty, se mendja mendon atë që e shef me fotografi.
Shumë garancia, jo. Në çdo gjë e mendoj me foto. Truni jonë funksionon për mes fotografive, edhe fotografit e ëndrave tona ne duhet i kemi, t'i shofim, gjithkun. Edhe ato më ndajtë shtyn që ti prit, çka jam të bonë sot për të arrit. Unë për shambull tash aty e këmë bu një grafikon, e këmë bu një numër, aty edhe qdo ditë e shofë. Po Arta, e di si është. Në basa sa që i kam pa gjërat, në thonë momentin që unë e ndjej në vetën tim, në të realizu me diçka, edhe nuk kam asë një dyshim se ajo do bëhet, po normal, gjërat e mda nuk bëhen më njëherë. Po, kur e kam sigur 100% se do bëhet, atëherë ajo veç bëhet. Edhe nuk ka interesant ma kur u po se njerë është bo mrenda meje. Unë e kom gjithë mrenda meje, si është edhe kur u po në veç e shef se qëfar qenje kriju se jemi. Po vesin, çfarë libri na sugjeron Mimi me lexu? Ghibli ka qenë ai që ta dash për komunikim me njerëzit. Po. Jo. Po. Është një libër shumë i mirë ku e mëson egon e tjetrit, e mëson se si funksionojnë njerëzit, edhe si për shembull unë edhe pse i di shumë truqet marketingut, i di shumë gjëra që si i bën njerëzit. Grant Cardone më duket ishte ai po. Librin atij e blejtë, e lexova, edhe thoshte, nëse 50% të amerikanëve mshajnë, a i donë të tashajnë njërëzit, a i bonë të gjëra që njërëzit tashajnë. 50% të mdunë. Edhe këto 50% të mbushin me pare. Edhe në fillim unë kërë këmë hapa Empower, këmë pagujtë shumë për të PR marketing, një kompani. Edhe ato më tha, i bonëm të disa emisione, edhe ato më tha, nëse do fillojnë të tashajnë, atëherë ke fitu, nëse t'lavdrojnë, haro, haro e suksesin, ta shkem të thangë këtu, s'ka lidhje, ta shumë e të vazhdojnë. Do shkoj si breshka, po të arri qëllimin tim. Qëllimi im është që njerëzit 1% shqiptarve, ta kuptojnë këtë, se kur bohana 1%, 1%, atëherë, krejta jo energji shpërndatet e të tjerët. Edhe vedien kolektive, kur shpërndatet jo energji, atëherë fillojmë edhe ndryshojmë për të mirë. Nuk kemi më shumë inate me njëri tjetrin. E vërtet, po Po. shpesoj se më rana më thëshin kur falshin ka njëherë thëshin se zakonisht mentaliteti i jonë nuk muj mas me mi fajsur shqiptarë që ju në konë gjatë këtë kohës të mbjetu dhe s'ka pas Po. kush mu marë për me kur gjo trollë janë ata generatave të kaluam e kam pas fa po tash po menoj që ja kemi njës mu vetë disu edhe avash ka shumë tri cilë e kuptojnë për shka i ka folë, pavarësisht që ka gjithmonë nivele sa fillë i ki temën si temë dhe me qka ki ledzuëm. Po, në përgjithsi, po pesho që ja ka njës njerëzit mu qupi gjumit edhe. Po e din, po e kuptojnë. Po kemi një farë energjie ma të ndritën. Po, zemër, po, ashtu është, veçanërisht Kosovë kam përparu shumë, në gjitha të biznes, në gjitha të lëvizje, shumë, shumë. E unë jam të unë të tofë, e mundohem që ta japë matë mirën time për këtë bërë. Po. Edhe se i cili ta japë dritën e vetë, për vendin e vetë, ta që kemi seminarin, e kemi djelë në Ferizaj, aty do e bëjmë një meditim për Ferizaj, ta që qlirojmë edhe sjellim më shumë dritë. Sa të bukur. Ferizaj është një vend shumë i bukur edhe rinia janë shumë pozitiv, kështu se unë e sa herë që kam mbrëmje, që kam realizuar mbrëmje në Ferizaj, famrat janë shumë dashme, interesant se
shumë të ofrojnë, shumë kanë energji të po mënej që pas keni me kalu bukur. Shumë, po, shumë janë të mirë. Edhe unë, për shambull, Arta, kur thujmë pse nuk e na, pse s'na tregom ma herën për seminare që t'i organizojmë ato kohët e pushimeve ose diçka. Por nëse së mbjem për shpirtin, nëse së më thot diçka brenda me e se këtu da bërë seminare, unë nuk mund t'a vendose. S'mund. Wow. Shumë impresionuese. Shambull, aty në Durrës, kur isha, vetëm aty merrt kështu se duhet ta bëj këtu një seminar edhe mandej pas një muaj është seminar. Nuk mund të them se këtë vjet do e kemi këtu seminarin këtu, nuk mundem akoma ta bëj një gjë të tillë, pa marrë prej brenda përgjigje. Po m'pëlqen se tashti duhet këtë me kuptu në fakt që është shumë mirë me elon me besu që thonë një gut feeling këtë ndjenjen e lukthit menoj që nuk i besoj mjaftushëm kështu këtë si natyrë njerëzimi e dim që u kanë thot diçka e shojmë jim ka një ka sështë në regull po prapë se prapë zgjedhim mi menu sanët me kry. E menoj që e që po thu pa e një nuk mi me bu diçka shumë e bukur. Do më thonë edhe mimoza i bënë me ndjesi. Po, me ndjesi edhe, për shambull, e shkrujtëm një thënje se ata që lexojnë ëngjujt i mbrojnë. Edhe e diskutuam se ndoshta nuk e kupton shumica e njerëzve çka e tu thon. Po me të vërtetë, do të thon, kur ti e merr një libër edhe lexon, kur lexon, rrethëm rreth ke ëngjuj që të mbrojnë. Ose kur je me familjen në harmoni, janë ëngjuj që të mbrojnë. Tash, ne i kena mësu në religionet ndryshme për ëngjujt, mirë po, sa i kuptojmë ne kë? Pse? Se ti kur lexon, fjala e parë në Kur'an është lexo. Urdhri i parë është lexo. Edhe është, nëse urdhri i parë është në Kur'an, lexo. Atëherë, kush të mbron? Do të thënë, automatikisht vjen përgjigja, kush të mbron ti kur lexon? Tash, sepse kur lexon ti e zhvillon shumë mendjen tënde. Se lexon histori të ndryshme që të inspirojnë që edhe ti mund ta bësh. Po, edhe perspektivat e reja. Për shembull, Christian Dior në luftën e dytë botërore e kish pas i shkon shumë i dëshpërum se normal gjithçka lufta të ndodhë dhe ky është përgjegjës mu kujdes për familjen e tij. Edhe i thonë, në momentin kur ti ki me vendos me realizu veten tone edhe si designer se hek dorë ky thotë s'du me punu mu. Momentin thonë, ti ki me vendos me punu si designer dhe me pas shpinë tone të modës, që atëherë në qatë moment ka me të zhbloku gjithçka, dhe familja ka me rënë vendet, dhe motra jute ka me të kthy, dhe Po. kë e gjeni investitor dikush, edhe i thëtë po dojmë ti me konë artisti kryesor, kë thëtë unë e kom vendos, du me pas shpinë të amet modës, në qatë moment, kur kthe do me thonë prej takimit, a i në qatë moment e gjeni edhe motrën të shpia që ju ka kthy prej burgut, edhe thëtë që do më thonë kur i bën senet prej qka njihet për ty e vërtet diçka kur një me ngon veten që nëse o ka thot diçka vetja që tash është momenti duhun me bu, me marrë një vendim me realizu diçka me pa tjetër, gjithçka tjetër bjen në vend e më do këshu me bukur thash, wow, qka Shumë e shtë bukur kjo. Faleminderit që e ndave edhe secili e din për shembull e kanë vete aditurinë e brendshme se çka do. Edhe secili e din se kur është ai vendimi që e merr. Edhe sa fuqi ka ai vendimi, sepse suksesi është një vendim për mëtej. E tash nëse e shohim se ka diçka që nuk ta lenat krijohet atë që ti vazhdimisht e ke si një dëshirë të brendshme. Atëherë, më të vërtet shumë punë duhet me vete. Shumë punë me vete. Sa ku punuar me vete, oh my God. Ama se cilën herë që the lexon diçka edhe ta jep
një ide tre për diçka, që më thonë Po. një ide dhe tani ajo i qel vet rrojt. Edhe ty të kriju Dhe... një diçka edhe më e bukur dhe thu wow. Në fakt në shta e shtyn se thu s'kam kohë qëtash se duna me kry një punë, s'kam kohë qëtash, o kur t'ja njës me ledzu, mund pa të bo përshtypje shumë për shambull Napoleon Hilli, të isha qysh mundet një mendje e njerit me e shpik të mposhtja e djallit, me e shpik një muhabet me djallin, dialogun që e bën ai, edhe kur e vetë që i thot, qysh i bën njerëzit për veti që i thot, te frika, edhe Po. në asnjë moment unë e kom ditë që okay, frika është të bllokon prej shumicës bekimeve e krejt, por në asnjë moment nuk e kom paramendu në mënyrën që ka thonë Napoleon Hilli. Po. Edhe në momentin kur ai thotë që djalli me dëmet i bën njerëzit të rob vet përmes frikës, Po. unë e kam paramendu frikën që të si ndjen, edhe kom thonë që tu është djalli, edhe është qika që ofër meje, unë së përdu që frikë heqë me pas, asë nga të meja, asë në mua, asë heqë me që e kom ti, edhe kom thonë nuk du me egzistu mote one. Tash, këtë qëtë perspektiv, nuk kisha mujtë kur me pas nëse në fakt se kisha ledzu qatë libër. E u konë shumë brilliant, është a pse kom shty, pse kom shty. Po, edhe Napoleon Hillin, për shembull, nuk e kanë shtyr të mirat në botë që ai përballet me djalin. Mirë, po çka e ka mbrojt që e ka mposh djalin, ka qenë mastermendja me gruan që e ka pas, se gruaja e ka dashur. E ka dashur shumë edhe nuk e ka lënë vetë. Se një mendje, është e fuqishme shumë, por kur bën dy, ato bën super fuqi edhe nuk mund asgjë të hyj aty. Ti shkatroj ato. Po. Shumë, shumë e fuqishme mastermendja që e përshkruan Napoleon Hillin. Edhe këtu, për shembull, ne dyja jemi po mastermendje, se unë nuk kam asnjë dyshim ke arritja e qëllimit tanë. Asnjë. Se një dyshim si ta kesh, u kry, s'ka, s'bëhet. Se është frekuencë tjetër. 100% është e njëjta frekuencë. Një dyshim i vogël, është frekuencë krejt tjetër. Do më thonë një numër, nëse ndryshojnë një numër, nuk mund të thirit ty. E thirit i kanë që e ka numri ndryshe, apo në telefon. A është e njëjtë a gjënë për qdo gjënë, prandaj, pra, të sugjeroj që edhe në darmën ma shumë të meditojshë dhe t'i kërkojshë ato tingujt hynor, të dvinë, ato zë i cili i duhet botës sotë. Për shembull Mozartin, kone Mozartit, që i ka bua muzikët, edhe ati i ka nartë prej anës hynore. Pra ndaj sot e kësaj dite, ajo muzikë është një muzikë e cila ty të lidh drejt për drejt me energjinë e shpirtit, ta qetson mendjen, ta qetson trupin, se është e njëjtë me energjinë e tokës. E pastaj e kanë ndryshu ritmin e muzikës, që mos i bëjë njerëzit ndjenë mirë muzika. Ka disa Oh. muzika që e bën njeriu ndihet mirë, disa jo. Po, e vërtet. Une e kom pas një periud kohës ku kom pas nevoj shumë qenja jeme, truni jem, ka pas nevoj shumë për muzikë klasike. Së di qka o kona jo periuda kur jem kon të urrit, të më thonë si Po. njeri, pak para se mi pas ato mbledhit me ty, po që e disha që kom nevojë për një ndryshim, e isha në kërkim kështu gjatë këtij kohës që okay, çka të bëj ndryshe. E kom pas çat periudhë kohore që domethënë me patjetër u dofsha më lëshu diçka klasike, e u kon Ludovico Einaudi, është një ndër kompozitor që është klasik edhe është halo në jetë, mendoj që ka më konë një ndër ata kompozitorë që ka më metë në histori se një ndër më të mirë, të thëmë i shala ma më nësën zoti me shku me po live, me ndëgju se më ka ndimu shumë që tu ka muzikë që për shambull ta shërën shpirtin. Ajo është një ndër ta. A shifni prapë se unë tha, ju këmë thanë se unë e du artën shumë. A shifni se çka është arta. A shifni se çfarë ëngjulli është.
është shifni se sa e mirë, është krejt, ajo që e kam brenda vetës, është dritë. Edhe prandaj, ma shumë që e kam lutë artën a ditë, ka qenë që ta shpërndaj dritën e vetë. Edhe qatë e ka bo? Shumë faleminderit artën. Edhe ty, Mimi. E ke bo punën më të madhe të mundshme që mund të ekzistoje. Nëse njerëzit kanë nevojë për dritë, për dashuri, për mirësi. Askush nuk do të dëgjojë ankesat, askush nuk do të dëgjojë ata që ata bëjnë, po ajo plasohet media edhe s'ke çka të bësh, nëse media janë të kontrolluara. E vërtet, po unë du me të falenderu shumë edhe kur më the që më shkruve që the Orta i e interesume për një webinar të isha para me ndo Mimi është të më pytë të më thonë këtë që farve një kohë të unë që as më pytë veç ka me thonë hej Orta që ditë për bujna një dhe jena okej Po okay. prandaj jemi njësoj, ne nuk mund ndryshe të jemi, edhe të funksionojmë edhe të bashkëpunojmë. E vërtet, po I kuptojmë disa gjëra nga ajo pjesa e brendshme e jona. yes, po shumë po thëmë nëse një person të une njëherë o kun për mu met e kom një sens të besni kriz ndaj që met të une më rëndësi për gjithmon E kjo është mënyra e dur e arritjes suksesit. Këta e këmë pasë ma për para, dhe më thonë. Prandaj jemi këtë rrugë të madhe që ke nisë shumë herë. Faleminderit Mimi, se do më thonë Big Brother, kur kom hi natën e parë, ka thonë Dri 20 që sa në Super Sport ta kanë mshelë derën, tha se s'dojnë milion kërkon me dalë jashtë, që aty më bu mu shumë e vërtet, fakti që isha e mbyllur mrena dhe mene teme, isha pa veten të trukit në dire dhe të thonë, lemni dalë jashtë, dhe më kapi një panike, e ka pri ma kënesh, isha veten që ndësha, orë që të sosit, ashtë jenë ka mirë, a kënesh, kam isha tu troki të thonë, o, oh, aman, lëmë një dalë jashtë. U konë një ndër sakrificat që i ku marë për si për, ma të mdojat njëtën tame, për me realizu. O shumë, me të vërtet aguzimi ma të ish aty, 100 kamerat, të të shofën njerëzit gjithë gjestet që i banë. Shumë Prej, problem. edhe kur flenë, si flenë është. Shumë problem. Nuk i hisë privatsi edhe Po. fakt që tu është me shku me vesh bikinet, me hi mulo, me desh bikinet, mu vetë, me dalë, dhe më thonë, është të merë shumë kohë, dhe gjatë këtë kohës nuk ki shansa me pushu, për shambu ditën nuk guxon me flejt, duesh me konë gjithmonë produktiv, gjithmonë me folë, për njerës si na që kanë njerë kemi nevoj mi pasat të momentet tona që e rimbushemi, është të me Po mirë që të kanë lanë të meditueshme. po, edhe kur ma bëshin mu, për shembul, art, hajde, një mëna dhe neve të meditojmë, bëshin 2-3 persona, e bëshin një ditë edhe tani mu, ditën tjetër, s'kish kush që e i nalë, se me konë konsistent njerëzit, e të shembul, kishin vazhdu me ardhë me meditu bashkë me mu, i kishin pa rezultatet, po kështu s'kishin durim, për shembul, meditishin që aty për që aty, edhe e kryshin tani kur bike puna diçka për dikon ishin që sa orta është atje të meditu thësha o një më ka i realizoj ondrat këto ju nuk jeni të edit E kjo ka qenë për shembull një nga gjërat që mua më ka ndihmuar shumë në jetë, se për shembull unë jo se flas shumë me njerëzit kur takohem. Nuk jam pyetur në personave që rri të fol, të fol, të fol. Ma shumë dëgjoj. Edhe për shembull nëse ndonjëherë dikujt i kam thënë se çka duhet të arrij, edhe ato më kanë qesh, më kanë tallë. Unë si kam thënë asnjë personi. Vëqë këmë thënë, dhe shohë fështi se çka do pojmë. Dhe më thënë, ajo energjia e brendshme, ajo fuqia që atëherë
I thoshte, unë i thosha betes time, kuptonë, që ajo fuqia. Kur, ti nuk ke nevoj të thush njerit, ose nuk ke nevoj të bindisht tjetrin, kur ka mënyra tjera se si janë më të leta. Po, kur Pa. e thun që e bun një prime, ma kushtun mu për kongën e re që ka dole dhe kriti dhe zën ato blica, Aha. të kënu kongën, falem, e thasht që e më kënë të bunën, dhe më thonë, që e më kënë të meditunën. Pa. Nëse ju ka duk në herë parënsishme, në kuptojnë, po shumë. Bravo. Ok, tash kemi një pyetje prej Avniut për ty. Okej, kam delen. Si duket jeta e ëndrave tua? What does your dream life look like? Me kon gjendje me ja realizu çdo dëshirë prindve të mi. Edhe me Wow. kënu një stadion shumë të madh, me pas miliona miliona njerëz ku janë në fakt tu i një kongët e shpirtit që i kom kënu prej ndjesive, prej gjonave që i kom përjetu. O shpirtje, unë e ndjeva tash. Okej, shumë pyqem pas ka qua mija. Okay. What is your favorite song to perform? Cila është kënga e favorit e yytja që ta performojsh? Që tash po më pëlqen me kënu kungën teme. Për një me, se kom performu hello live, kështu këtë komplet, e kisha pas qef me performu, po më pëlqen edhe konga e Etta James, që është At Last, është një kongë që ma shumë pak sfidon kështu për ka vokali, më pëlqen. Po, është edhe një kongë e Flori Mumaisit, Tire dashuria, edhe ato kom qef shumë me kënu, se o shumë e bukur. E kom kënu edhe në begu. A mund pak ta këndojsh tash? Unë u bona si ato gazetarët E kënoj se më përgjë me tash. qef. E ndryshove jetën time dhe vazhdove ti. Unë jetoja një dhe njështër, e jetoja si një mrekulli, a dy pika dashuri, a kur mi e pjeti. A un kisha gjithka, a kur të kisha ty pran. Ta vdek me duket jeta, kur s'ke dashuri, jesë mor dhe ndi është vetëm po, nuk e njeri. Sy të shojnë vetë mure, erësirë pa dritë. Unë jetoj një gjysëm jetë, tjetërën e ke ti. Bravo. Arta, ti tu këndu, mu më kujtu rumi. No. Edhe, unë kur isha në ato ersirat e mi, edhe ndëgjojsha, kishe këngë, Deepak Chopra me Madonna, në kishe një këngë, po me tekstin e rumi. Edhe ai fliste për dashurinë aty. Unë se kuptojsh atëherë qëfar dashurinë. Rumi, gjithë dashurinë e ka patë për Zotin. Dashnori të është e Zotit. Wow! Shumë, shumë, shumë fuqishme i ka.
Unë jam obsesionuar me rumin, edhe Po. në një moment ai fol, domethënë ai edhe Shamsi, që kanë pas lidhjen aty në të afërt, nëse një kon njëni u kon dielli. Po. Edhe ka një dashni për ta, do më thonë si ndaj diçka fi shumë të bukur që e ka kriju Zoti. Ishim të folë në shoqni kështu edhe tha, dikush le tha se ai ka pas dashni tha për një mashkull tjetër, tha jo. Tash sa pak din, tash po më vjen kesh për ignorancën tonë se sa pak din. Rrugë një ndër njerëzit, imazhet, poetet mistik që unë e jom konë gjithë shumë e obsesionume, se di pse e kom pas të atërheke, ndaj Dhe ti, ka po të vërtetën. poezi që i ka për dashnin, edhe që është folë për dashnin ndaj gjithë shkafe, dhe thot, unë jom lule, unë jom nërë, unë jom gjithë shka. Vesh në momentin kër unë zgjedhë ti me më pa, që atëherë ti ki me më njoftë, shumë e bukur. Unë për shembull, jetën time ka pas momente kur kum qenë e dëshpëruar. Për çdo gjëja, do më thonë. Edhe në çato momente, ka qenë koha kur jëmë dashuru me Zotin. Edhe krejt këngët e dashuris, ja, i këndojsha me Zotin nalt, kështu, vetëm për Zotin. Dashuria ime, do më thonë se, veç Zotin është ajë që asë njëherë nuk të ratëpon. Ajo është rëtnik. Prandaj, kur jenë këtë lidhje, atëherë, çdo gjë tjetër është vetëm si të them, si një dhuratë shtesë e asaj dashurie të Zotit. Çdo njëri tjetër që vjen, qoftë bashkëshorti, qoftë fëmijë të Unë po. tash e shumë e vërtetë. Unë tash e kam kuptuar që nuk është mo ambicia jam që shukon për para, për shambull, për diçka që ka orë, për një ndjenje që ka prej egos, ta shë shumë për rrugtimin, është dhe më thonë një përmbushje që pendi që jëmë të e bo me Zotin, edhe është ka të bëj shumë me rrugtimin, tash nuk ka të bëj me arrit destinacionin, është diçka Yes. që po më jep procesi. Po. Edhe thësha, kur ka më konë momenti kur une nuk kom me njëk diçka? Kur ka më konë obsesionu me mbrit diçka? Edhe në asë një moment thësha, kur une kom mundi që s'kom nevoj me njëk? Se qatë shumë e dëjsha me knu për këtë botën e kështë, dhe thash, wow, okay, që kjo ko ka momenti. Po, Admia të pyetën edhe për cili është këngëtari jot që e admiron. Më pëlqen Nikos Vertis edhe Rosalia, janë dy artistë që janë shumë original ndaj vetës. Rosalia e ka ndru tregun, dhe më thonë, është e para që ka hinë studio edhe, a din si roba qepsa që thoi nuk gudzën ti me këthy petën që shtu se kjo nuk bohet, se na me regullë e kena që shtu. Ajo, jo që e ka këthy atë petën në njërën e vetë, po e ka prej edhe dizajnin që shka pasi vetë edhe ka kjep që shka pasi vetë, dhe ju ka tentave në Amerikë që une i bëj kongë të amën që shminin zemra, edhe u zgjedh albumi ma i klikum i Rosalis në vitin e kaluar, edhe për faktin që i ka pas këtë këngë, do të thonë, kërka në rregull me sistemin ose çka është trendi. Nikos Vertis i ka dy këngë që ato nuk e di çysh kanë ardhur me krijuar si tingulli në këtë botë, do të thonë, që nuk të krijojnë dëshpërim, janë këngë të lehta që i ngon njëri kur është i mërzitur, po nuk të krijojnë dëshpërim, po një farmallëngje Shpres. bukur për jetën edhe shumë dashni. E thom, wow, të më thonë, ky njëri ka kriju dy këngë në këtë botë, ka qëtë bukra, që nëse i kisha pasu në, isha ndi ashtu e bekume prej Zotit, se janë shumë këngë bukra. Edhe i kënoj shpesh. Këtë javë kom i lansu si covers në Instagram.
super, bravo. Zemër, kështu, dhe më thanë, nuk na qëmë shumë. Edhe unë shumë. Ky webinar është për si ta gjejmë qetësinë, harmoninë këtë botë zhurmshme, me shumë zhurmë. Dhe ti je pikërisht ai personi që ne mund na mësosh diçka sepse vërtet tregove qetësi, vërtet tregove harmoni, vërtet tregove njerëzi, vërtet tregove mirësi, vërtet tregove vullnet, motivim për gjithë ata njerëzit që e kuptojnë këtë pjesë. Edhe do me tha një personi që mund të na tregojsh këtë, se nuk mund dikush të na tregoje për diçka që nuk e ka përjetuar, se ke qenë me 100 kamera edhe u pa ajo qetësia jote, edhe prandaj ti mund ti mësosh qerrë se tash fansave tu, ata që të duan, ata që të ndjekin, çfarë mesazhi mund t'ju japish? Pyetën prapa Po mënej që çfarëdo qëllimi që kanë, let pasrohen komplet prej ndjenjave negative, që shtash ma heret prej gjeluzis, lakmis, përshkak se nuk ka ndjenjë më të bukur se mu udhëheq veç prej dashnisë, edhe mu udhëheq prej dritës së Zotit, edhe mu udhëheq prej të mirave, pozitivitetit, se mu shpesh më kanë thonë ti jeton në një botë të unicornave, po unë e kom zgjedhë me jetu në atë mënyrë, edhe e mendoj që e kum pa rezultatin që në fakt mundesh me arrit suksese dhe mundesh mi mbrit tanat edhe përmes qenurit i mirë, i qetë, i sjellshëm me njerëzit. Kështu që çado qëllim që keni, mendoj që Nuk duan ato shpata që ishin Big Brother o kur ke hyj aty, edhe fillon krejt, krejt me shpata pas kanë artur tu. Ta është vetë Marta i ka të padukshme. yes, pa duk, ama kam vërtet. Nëse cilin moment kur kom pas nevoj një person më këthy në krahën tem, meditime dhe gjithë shka kanë funë. Do me thonë, dashnia, për që ata po thonë, dashnia mirësia është e pa mundun, mos me funksionu, kur je me Zotin. Për ato po thonë, se cili që ka një qëllim, mos ti rrehet menja prej kësaj dynjeje, edhe prej njerëzve që kanë teoria, që duesh më konë pak i keq, duesh më konë pak përzisk, duesh më konë pak i për ndryshe nuk bohen senet, no, mereni, nuk po thamu në kom edhe shumë punë me bo dhe edhe uroj që me egzu procesin, mos më mush kur me veten, me thonë, me që thonë, në daqë me nem, dikon thuj, ti vet janë qeft, Po. mos i falla kur s'ka me mi vet janë qef që mos me kon me kom tok edhe e di që e kom një edhe një rrugtim shumë gjatë për me mbri qëllimet që i kam. Mirë po jam të e bu me knaqësi, nuk se e kom pa dëshmin që në fakt mund është me mirësi e me të mira dhe s'kom nevoj me prish zemrën për me arrit ato qëllime, kështu që njerëzit që ndjekin dhe ndoshta janë dëshpërum në çfarë do mënyre duheni me kuptu që në fakt me mirësi me këto që i mëson Mimi është e pamundur mos me arritë suksesi edhe mi realizu krejt qëllimet që i keni. Adin s'ka ma të bukur se me di që në fakt e ki një person të ki cili mundesh me shku edhe mi janë ndje këshilla ti në fakt arrin sukseset që i dan një jetë. Ku bët, like, veç, që thojnë të na veç me ta vizatu se Tash ma për li. shembull ne me ty për shembull e kena bë atë qëllimin tan të realizuar. Edhe të kom thënë duhet ta ndjesh, duhet ta shohësh veten aty, duhet krej. Në momentin që ti e bën çat, ajo hapi i fundit është që ti mos jesh e ngjitur më. Edhe nëse ndodhen, edhe nëse nuk ndodhen, ti prapje e lumtur. Kjo do të jetë ajo e fundit. Do me thonë shkputja prej ose të e marrë këtë ose atëherë ti nuk ndihesh mirë. Kur ti e liron atëherë e liron krejt universin që ti sjell njerëzit, situatat, rrethana, e tash kur të vinë njerëzit ti
duhet të kesh kujdes se kush njerë vinë, se mund vjeni njerë që ti as i den se kje, se qaj mund tjetë personi cili do të ndimoje. Po duhet me të vërtet t'i hapish sytë, t'a shofësh cili mesaj të erdhë, ku të erdhë e mesaj, si të erdhë që ti t'a kapish atë përgjigjen se ne kur kërkojmë, Zotin në esjelë. Për shembull, unë kur isha atëherë keq, i shkruajta anonim dhe lutjet e mia Zotit, edhe ja çova e marr vetes tim. Unë kur kam sfidat më të mëdha që i marr vetes, tu e lut Ma Zotin. kujtove, ma kujtove. Kur hi Po. dola prej Bigut e gjeta një video që ja kisha bo e kom ngjizu veten Po. të hey art që tash je para Bigut dhe je ka ki shumë frik me hi. Mos i ki frik se ki me dol si një person që është i respektuar, një person që dhe më thonë me kalzu vetën të amonë që është gjithë këtë jetën tonë e i punë edhe, Po. edhe vazhdoj kjo me full, kështu edhe thash, wow. Po. Po, Edhe keq ato që thonë që thonë vetës tash ishin në fakt të ndodhash, okej, okay, shumë interesant. bravo, sa bukur. E shef pra se vetja yte është përgjigje e gjitha lutjeve, është veç vetja. Prandaj më ndaj kur ndul mu ke vini me një video kur fillova ta ndjekja, ta ajo ishte përgjigje, unë e gjeta përgjigje. Se Zoti nuk mund vije vetë këtu atë të tosë që ku jam. A i qonë në përmes njerëzve. Ja, vërtet. Të të realizohet dëshira jute. Tjetër shumë përgjë, o Zotë, në përgjë pak. Cila është gjëja më shumë që je penduar në jetë? Unë na kam pyetë edhe mrena në Big, nuk kam diçka që jam pendu, se mënoj që këtë zgjedit e mija që i kom bo, jënë kone eksperienca, edhe këtë ato eksperienca më kanë bu më personi që jam sot. Ndina shumë falenderu se kër jam hi edhe mrena e kom kuptu që mu zotim ka dashtë shumë. Ndërsta jam një ndër njerëzit me fat që nuk më ka stërmundu, po në ato eksperienca të mija që i kom pas, normal ka pas gjona që i kom përjetu shumë keqë. Po gjithsesi, jam ku një person që i kom analizu shumë senet gjithmonë, do senet s'kam funksionu për shkak se s'kam funksionu dhe kom hek dorë prej me gjithë arsye pse ka ndodhë, s'ka ndodhë, thjesht e kom pas që kom menu që, okej, okay, gjithë shka që ka ndodhë dhe më sot, mu më ka bo që kjo arta që jam sot, gjithë shka që ka ndodhë dhe sot, më ka që u të mimi, më ka realizu si njëri dhe është gjëna me mira pishmo për në i sen se diçka t'ishtë bo ndryshe, unë si shakon mu personi që jam që tash. Më than, në big kem pas në domë të rëfimeve me hi dhe thajshin, hajtë kalzona një sekret, diçka që na vynë për loj. Hajtë une, së disha që me kalzu sekretet tash, edhe sekretet nuk është që ishin diçka, wow, interesant, dhe thash, wow, thash, kokrën shumë bajat, njëri, atë nëse, më thonë, më kishë kalzu atë në dhe me thonë ato, adin, okej, okay, pas ka ndodhë diçka interesant në jetën tone. Është ka po kna kohën shumë trekt. Se vetëm wow story ato duan të shpërndajnë se ashtu është qëllimi. Po ne nuk do hyjmë te ato. Tash për çka je falënderuese? Se di, të qenurit njëri, menoj që e bën gjithë shka shumë të bukur. Për shambullon, kur të këqyri një film, kom qef, kur fryn era, që atën që bjen drita e pemve në shpe, që e kryon atë hijen atë. Edhe më qënë dyqysh, ja me një kujtim të bukur, kur jëmë kënë të gjyshit e gjyshja, jam falenderu se për se cilin moment thjesht sa so ma njërzor që e kom përjetu në këtë
jetë edhe uroj se kom paqen që e nin në zemër, dhe më thonë për një arsye se tjetrën e kom pas gjithmonë takimi me ty, këtë që kjo përmbushja që e kom pas kohë të fundit, nuk muj me kalzu mi aftushëm, edhe fjallë të bukra nuk gjej, që që fjallë të bukra me kalzu, pëse, ose qysh një në anës. Po që e kumra me një pace, që thash dhe ma herët nuk gjithë shka pesha me një sy tjetër, edhe është shumë e bukur. Ta është edhe diçka të bëjmë sonte, shumë diçka të bukur të bëjmë për krejt që janë këtu. Edhe ato që të ndjekin më ndej, kur dhe ndjerin YouTube, është, në më thonë, të imaginojmë një dritë, kjo është për të largu frikën për suksesit. Edhe pse njerëzit mendojnë se nuk kam frikë për suksesit, po është ajo frika për suksesit që nuk e lejon ty e suksesit ato. Edhe kjo është... Do më thani, imaginoni, sikur keni hynu një dhomë, edhe jeni ullë me një karike, edhe ta është imaginoni një dritë e cila vjen nga lartë. Edhe tash relaksoheni nga maja e kokës deri tek gishtat e këmbës. Relaksoheni çdo qelizë, çdo tension, çdo presion, duke filluar nga maja e kokës, në muskujt e fytyrës, qafës, gjoksit. Edhe shkojmë poshtë e këmbë deri te maja e këmbës. Imagjinoni se si kjo dritë relakson, qetson çdo gjë që është qetësuese te ju në këtë moment. Duhet të jeni të relaksuar që ta ndjeni atë dritë. Edhe tash, duhet ta imagjinoni para vetes një sferë energjetike. Si një top energjetik, i cili është i mbushur me gjithë dritat, me gjithë ngjyrat e mundshme, si që është ylberi. Gjithë ngjyrat e ylberit është ky top, kjo sferë energjetike. Dhe kjo është ajo energji të cilën ju e merrni edhe dërgoni tek krahrori juaj, tek zemra juaj. Domethënë kjo është një energji e cila pastron tek ju frikën nga suksesi, frikën nga arritja. Kjo është e nëndishme. Kjo frikë është e nëndishme, nuk është e vetëdijshme. Edhe ndjeni si pastron çdo gjë kjo dritë. Imagjinoni se kjo është si një diell i cili futet brenda jush. Edhe tash gjithë ato rrezet me ngjyra të ndryshme përçohen në gjithë trupin tuaj, si atë fizik edhe atë energjetik. Ndjeni këtë energji e cila zhduk çdo frikë dhe i hap gjithë rrugët e mundshme për suksesin tuaj. Mos e caktoni vetëm një rrugë, po lejoni shumë rrugë. Nga do të doj, nga ajo rrugë le të jetë e hapur për ju sonte e për gjithmonë jetën tuaj. Mos keni frikë nga drita juaj, mos keni frikë nga suksesi. Okej, mund t'i japim sy tash. Faleminderit. I hapëm krejt rrugët tash. Mashallah. Po, ajo, e kemi edhe Dianën këtu, e kemi po këtë ushtrim me një seminar, e marrisht topin e dritës, e kryoj gjëra. E dërgon kupton, po kjo është me ngjyrat e ylberit, gjithë ngjyra, se cila ngjyrë e ka domethënien e vet.
E ta është nuk duhet ta caktojmë vetëm një ngjyrë, po gjithë ngjyrën që ta lirojmë edhe ta lirojmë rrugën e suksesit. Se vërtet, frika më e madhe njerëz më është frika për suksesit. Se nuk e din si dhe e përballojnë atë suksesin. Edhe që ajo është frika më e madhe, edhe pse ne mendojmë se nuk është e vërtet. Mirë po, në ndishëm është se neve shumë në kam friksu për njerëzve suksesshëm. Se kemi dëgju histori frikshme, çka u ka Vërtet. ndodhur atyre, edhe mendej ajo ka ndikuar në ndjen tonë. Po, ti e din mas mirë që edhe unë e kom pa problem Po. do. Po. Se di, te uta kemi ndonjë pyetje prej pjesë marsëve sonte? Po, Mimi, e përshëndetje. Përshëndetje, zemra. Te uta është Po, tezja e artës, apo? po, tezja ime favorite ka qenë gjithmonë Unë gjithë seminarin nuk mu ka ndalë lotë, kështu që kam emocione. O, zemra jeme. Kartu, ta humbu unë një pytje mas pari, po më vetë, edhe pse kur kënon ti unë gjithmonë qaj. Për qëtju. Nështë ti ma kënë gjovë shpirtin edhe fëmi kërë jëmë konë që këmë pas, që jëmë konë që ashtu kejtë ndrojton e kejtë mashme, që s'këm dashtë më konë që ndër vëmendje, se që jëmë nalë aty në lavabo të i lavë dhëmë të me vitet të vetë mos më më thonë të ty. Të Mo ditë. zamrë të kom. E, me Gjithmonë të kom thonë yllë, edhe gjithmonë ato skena të më dhoja, ti kom imaginu. Po, ne që dyat e kemi edhe ditëlindjen afër, edhe jemi Oho. kon të ndihshme, dhe dyat jemi kon shumë spirituale para se mi njoft këto rrugët që shduhet të Zotit, edhe dyat e kemi një farë lidhje të veçantë me baba ton, edhe që kemi shumë në ngjashmëri të njëna tjetra. Po, Dhe është shumë e vërtetë. të kon e pa arsye fakti që gjithë kena shku mirë. Një detaj mi du me të regu, para shumë viteve, orta, kur unë jëmë konë gjendje keqe emocionale, edhe vike këtu të une më najtë shumë, se kam najtë shumë të une, edhe më të regoj që është me marë frymë dhe mi shu frymën, edhe që është mi shkru falëndrime dhe mirë njëmë. Po. Edhe une nuk disha me marë frymë, se s'mu isha mu përqëndru. Edhe unë i thash, nuk jam unë për këto punë, lem rahat, se s'jam unë për këto punë, se i kom 100.000 derte. Kur shkoj orta, përvova me marë frymë, nuk më isha, më zdisha as mi marë frymën, as mi shukurën. Edhe mas një kohë, kjo mas një kohë, kër unë fillova rrugtimin këtu, edhe për thamu, e jartë, ti gjithmonë një kohën me qëto mësime, unë e kumë gjithë hapat, si me hinë klasën e parë, dyten, treten, edhe hap pas hapi, mësën, edhe kjo, wow, teze. Wow, teze. Edhe i thonë mas me, disa sene ja kalzisha, disa sekretet vogla dhe kjo rike të bo wow. Edhe sonte të rrin të bo wow. Edhe kështu që undra ja më mukun që kjo mi vazhdu atë rrugë që e ka njës, atë rrugën e shpirtit që e ka njës prej fëminis, edhe tash të amon e ka gjithë vetën. Edhe të falenderoj Zotin shumë, edhe të falenderoj Mimi ty që na ki bo bashkë edhe neve dyave në këtë rrugë të mirë. E për ty kom falenderime pa fund. Një pyetje e ka Suzi. Orta ke jetu në herën për Izaj. Jo. Unë i thash jo për asë më thonë ti. Qa tezja të kalzon. Jo, s'kom jetu e kom shoqen e ngusht të Ferizajit.
Po, kur kom bo muzikë në Ferizaj, më kanë prit gjatë shumë mirë dhe jonë shumë njerëz doshtën, i du shumë, më pëlqenë, kështu kaloj shumë mirë në mbrëmje atje. E tash Leonora, po të pyet, ti je nxe Leonora, shumë, e ki po a kemi taku, nëse mund të ndash një këshill rreth rritjes personale dhe vetë zhvillimit që keni mësuar gjatë karrierës suaj të shquar, cila do të ishte ajo, nëse mund të ndash një këshill rreth rritjes personale dhe vetë zhvillimit që ke mësu prej mimit. Do më thonë ndalimin, ato pak fillimet edhe shak i gjithë këtu të kjo e përndritur a jonë. Qa kom gjithë të meme, nuk mujmë ju kalëzë. Do me thonë, kur vetë që ja kom njësë rukëtimin, u konë diçka që e kom bo, po jo konstant. E menoj që Mimi, përveç faktit që është tepër mirë me pas një guide, dikush që t'u dhëheq, me të kalëzutin qëfar faze je, qka ki tolerancë, ndaj shkofit ki tolerancë edhe ndaj shkofit si halo gati, për shambo me marrë një informacion të caktumë, se dhe kjo është me doza, edhe menoj që nëse nuk je i përgatitur mjaftueshëm, do se në më shumë të bojnë keq se sa që të bojnë mirë. Do të thonë, kjo pjesa është krejt Mimi që i ka bo edhe e ka ditë për shembull nëse jam gati për një diçka më të madhe ose jo. Po edhe tjetra, disiplina, do të thonë, duhesh me kon me pas kontinuitet gjithçka që ja nis. Përpara kur e kum bë vet kështu, nuk është që kum pas disiplinë, për shembull, ju marr me falënderime kështu, mandej më ka fshi jeta përpara dhe e kum lon onash. E kur e kum taku Mimin, e kum pas më shumë disiplinë se në një mënyrë ose tjetër, nëse takon dikon që e respekton edhe e fjalët e ty në fakt jon ka të bojnë mirë dhe çaj person të shtin mundi mirë ti e ndin një lloj përgjegjësie ndaj mësimeve që çaj person është të jap ty me çaj dashuri. Përgjegjësia do të thon ndjenja që e kum pas ndaj Mimit për faktin që ajo ka ndo kaq shumë dashni edhe informacione me mua, kum thon okay, unë duam me kon komplet e disiplinume edhe me pas konsistencë për rritjen time personale. Kështu që konsistenca, mendoj që nëse ki një tutor, një person që është tut guide, tut udhëheq në cilat janë hapat që duhet ti mi u përmbajt, është një ndihmë tepër e madhe, tani konsistenca është number one, menoj që e bën këtë ndryshimin. Shumë saktë kjo disiplina, shumë e vështirë rarta, se unë për shambull, në fillimet e mija, unë e kumë patë vazhdimisht i kanë që më ka farë. Dhe së mund që unë besoj se jam e mirë, kuptonë, se kretë keqë më duke të jetë. E më thoshtë dhe je mirë, qëfar mirë, unë së jam e mirë, as kush së më këshetan se jam e mirë, ose se më... Ose më thoshtë avniu i mirë, më thoshtë po ki nuk e njeh avnin, si më thoshtë se thosh i mirë avnin. Ej, a zem besarta, si nuk më thas një herë se diçka të keqe për avniu. Se ne kishna probleme në martesë. Edhe sfida më e madhe imja ka qenë ajo, pjesa e martesës. Edhe po ai person nuk më thoshtë asnjëherë e lënë avniu na, ashtu më thonë. As nuk fliste njerë mirë, as keqë për atë, veç mu mundosh të më thote se e mirë jam. Gjumë bindem se jam e mirë. Se unë më fund isha, fund. S'kishe gjatë mirë për mu atëherë. E, vërtet, më nëzi si pritësha, të më shkruje një e marë, edhe kur ma shkruen të e marën e pritësha, e përkëthesha, e lezësha njëherë, e lezësha prapë, e lezësha edhe njëherë, e lezësha edhe njëherë. Kur kisha emisionet dalë, i shkruisha. E shumë interesant se, do më thonë, kurse kom pyt, edhe më ka dalë keq me atë person që se kom pyt, a më ka të regu, do më thonë, më ka thonë, shifë se ajo është gjarë për,
edhe gjithmonë kur të kesh dalje në publik ose çfarë do bësh punimi, ma çoni foto. Ma çoni foto të personit. Edhe vetëm i shifte fotot në Facebook edhe më thoshte ky person është gjarpër, ky është i mirë. Interesant, shumë interesant. Mimi, a mund të vazhdoj se kemi pyetje prap? Po, Teuta, urna. Ida Veliu e pyet Artën nëse mund të ndash librat e preferuar që ke lexuar. Ka shumë. Dhe unë gjithë kom pas qef shumë me lexu. Po, që tha Mimi ma herët edhe etika, përveç Rumit, do më thonë që se cila libre e Rumit është favorite, se gjithmonë i kërën dashnis. Këto self-help books që i kom pas oh my god, so kam vjen fjalla, të propozume primimit gjithë i në kohën Napoleon Hill, po. Librat të cilat më kanë qu prej një pike në piken tjetër. Do më thonë, menoj që to libra që mi ka propozu Mimi, unë kënë gjithmonë, ndoshta, jo diçka që ki thonë ti, ti ta lexoj me qefin, në sensin që, se na librat për qef, për shumë gjithë i kemi ndo, po menoj që tani ja kom qitë prioritet vetit libra që mi ki propozu ti, edhe kur e kom pa që në fakt ju kam ndihmuar me shku pikës A në pikën B, kom thonë, okay, gjithsesi nuk bën mi neglizhu, s'ka më thonë o, të kthyri ta bëj kohën, po merr edhe lexoj. Një ndër to është edhe Mposhtja e Djallit që thash e Napoleon Hillit që për mua ka pas një diferencë të madhe. Dhe më tonë libra që sugjerojnë a e më pau. Yes. Alimin diri. Mund të kyçem, a mund të kyçem të uta, Arta? O, Po, mi hane, mihane, mizeria e jonë, e o, tashur. mihane. Perdute, Buf Ana. duru, mamo, sonte s'moj me duru, s'moj me duru, sonte. Arta, shumë të përshëndes, mimi Edhe më s'flasë përshëndetje. Arta, po të knatësimit në dëgju, disa komente vlerësu se kisha dashtë edhe diçka me ndomi juve. Ke qenë shumë vetvetja, unë i kam shkru disa komente, aty besoj që do t'i lexosh. Ke qenë originaliteti i një femre, ashtu si që duhet të jetë, shumë e formume në personalitet, jo si të falem. gjithë këngëtore që janë pak më ndryshe. Bile kam cek aty se i përngjone dhe mimit, je vetvetja, je butë, Oh, edhe keni panderi. shumë gjëra të përbashkëta. Unë e Falem. Arta për karrierën tënde, përgëzoj shumë, Faleminderit. se jam dëgju edhe jam emocionu tan kohën, sepse në jetën time, mendoj se çdo gjë që ka kam dasht, e kam realizuar, por e vetëmja dëshirë që ka qenë që nuk e kam realizuar, ka qenë të bëhem këngëtare. Po, Oh. se e Do du këngën shumë, më muzikën shumë, por në rrethonat të cilët unë kam dashtë ti marrë hapat e parë të këndimit, kanë qenë vitet e 81, 81, 83, të isha nxënëse e shkollës së mesme, isha pak irredentiste, nacionaliste, kështu që asnjë të drejtë nuk e kisha të në asnjë aktivitet, qoftë kulturor apo qoftë edhe në studime, sepse isha ashtu e pjekur politik dhe ajo situata, rrethonat që ishin të krijuar në atë kohë, mu më bllokoi të realizoj këtë dëshirën që deri më tani, dhe inshallah është e vetëm një dëshirë që nuk është realizuar deri më tani, mbetet kjo. E kështu që me knatësim ke emocionu, jam djersit, të të ndëgju, edhe kisha Falim. dash të uroj, besoj, edhe ta kum shkru një koment, nëse e përcjell dhe besoj se mbas pasqyrës personalitetit juve se sa ju posh, sa ju vlerësova në atë aspektin tim, ndoshta jo profesional, po në aspektin pak psikologjik, edhe do arrij shumë. Vetëm mos u ndal. Të përgëzoj, të uroj Falim. mojën e karrierës. Faleminderit Ndoshta shumë. mendoje
këtë ëndrën time të paralizueshme, kështu që ke kënaqësinë se është njerëzit jo të gjithë ëndrat i realizojnë, jo të gjithë ëndrat. Ka një herë dhe ka qenë kjo në kohën e gabume, si ti, do më thonë që nuk i pas mundësi me realizu, mirë po, kështë të dashë me thonë, a kështë e pritu me në aknu në i kongë, në i vers, bile, në i refren, në i Po, është, me thonë drejtën, do shte edhe ato vargje që i kam kënduone në vitet 89, kam qenë zënë se e shkollës së mesme, në atë kohën kur fillun demonstratat, dhe kishmi të bërgosur shok, shoqe nga klasa, nga gjenerata, dhe çdo gjë ishte e izolume, çdo gjë ishte e zëmt, dhe ne qëndronim në klasë, edhe e kishmin të ndalume edhe pushimin me shfrizu, do me thonë jashtë të klasës nuk guxonin të delnim dhe nga mërzia që i morën shokët dhe shoqet, one se di se sa kënë dëgju, pa ajo kongë nuk në dëgju tash, me siguri ka qenë e ndalume me në atë periudhë, jo me siguri po veç ka qenë e ndalume, konga e mine pezës, e mine pezës ka qenë, kur ajo e ka kushtu e të rinjë, kur i kanë mori, i kanë burgosur, i kanë dërgu në Itali. Dhe në atë moment, unë nga mërzia e shoqeve të mija që mungoj ishin, i kishin morë në borg dhe testin e ndryshoj, aty për aty, e sa joj, aty për aty, e mine peza e këndon, thot, më snajmeni djemëteri ku kam motrën, kur kam djalin, ta shti këndojën e disa vargje, dhe më smiqoni në Itali. E Po. une në për natë, aty për aty e ndryshoj testin dhe këndoj, e ndryshoj e ja kushtoj të rinjve tanë edhe Kosovës. Unë ndoshta pak, mujë ndoshta pak, nëse se kum haru, po zbesoj disa bargjë do t'i këndoj. Edhe Po. se kam emocione, mos po kom ndoshta shumë zotë, largohen pak. Jo, mirë, mirë është, s'ka problem. Ndoshta e këndoj mirë. Në thonë, konge e mine pizës, ja ka kushtu të rive, në konë kur kanë hikur, i kanë shtine për burgje në Itali. Kurse unë e shëndroj të rive tanë, që i bërgos këtë Serbia dhe i qënte në Serbi. Wow. Atëherë për vazhdoj. Hajde, të ngoj. Ku kam... Më falë, sa te ajo ka thonë, ku kam vajzën, ku kam djalin. Ku kam shokun, ku kam shoqen, mi kanë vynë burg të zi. Fale si, fale fisi, ma kanë tre tur, largë në burgjet e Sërbisë. Fare fisin ma kanë tretur, largë në burgjet e Sërbis. A ju mora, shok të mija, mos mi qoni në Sërbis. Jo, ata nuk kanë bokri me për Kosovë deshtën liri. Jo, ata nuk kanë bokri me për Kosovë deshtën robri. Ma mire kënoj për të smujta. Bravo! Turqi në ke këndu në autobus kur ishim Turqi. Faleminderit shumë, Miana. Mihane, alo, ma shumë të trajnova për ty tash. Po, shumë ke, e këndoj shumë bukur, po të mendu që po ndihem andeja në atë dhome, në këtë dhome pak me rezerve, ku më këndu, jo ashtu qysh e përjetoj dhe qysh e ndjej. Dhe këto vargje kanë ra, dhe une jam anullu për e krit aktiviteteve qëfar do, qoftë kulturore, qoftë studimore, qoftë punësimi, gjdo gjë.
Kështu që Ama nuk e ndal në këto aspektet që kanë tjera. qenë në Hanif, këto kanë qenë vargje që kanë mbetur në arhiv, mbas 30 vite tani janë këndu, janë përsëritur para publikut. Çto vargjet e mia që e kanë ndryshuar tesin e Emine Pejsës. Po thash nuk e këndova se është pak e mërzitshme dhe zdashta. Jo, na, për një me, Dhe... na për të te për emocion, kështu, edhe shkum, që atjet, dhe më thonë, do po të ke tjetër, e a du të më aftësi prej një këngëtare, së përshamu me përcjel emocion që ashtu, e bravo, edhe zoni shumë të bukre paske. O, zonin e kam push kësa e tranoj memin ka njerë. Këqi online. E tranoj po, son të esmujta me këndu mirë, se po të emocione dhe pak me rezervë. Unë e kështu që thashtë përgëzoj, jo të gjithë muna mi realizu të gjitha ëndrat, por me rëndësi është diçka të realizojmë, të arrijmë, se njerëz kanë shumë ëndra, por kjo ka qenë deri më tani dhe inshallah mbetet vetëm kjo ëndër për mua e pa realizuar. Se të gjitha të tjera ti kam realizuar dhe besoj se si i realizoj inshallah mbetet vetëm kjo. E ju mi përgëzoj dhe një moje të karrierës. Mos u Falim. ndani, No, keni falim. një natyrë engjëllore. Miru pak edhe me angjëjt një kongë kushtoja angjëjve, Zotit, se e ke natyrën ashtu të butë si angjëll, e Falim. ke, kështu që besoj që do të merë jehon. Ju falenderoj shumë, se me knatësi kisha folë, po kjam kërsej kohën. Faleminderit. Une kur të gjoj muzikë, në ambiente relaksuse, bohem si kur një burë që pinta notën top. Ashtu si kur... Ashtu ndihem nga muzika si kur kam pita notën rakit. Top bohem e përjetoj shumë muzikën. Janë Faleminderit. edhe një ditë, a, do shifemi, do kënaqemi. Po, me knatësia, me knatësi, i da të pritën. Ti numërojmë ditët. Faleminderit Zemër. shumë për kujdesin, për respektin, për hapësirën. Bënde shumë. Ju Arta, për... u ka kaloj 10 ora, mësë të vënojmë shumë. Sa bukur. O, Urojmë. Mimi, Po, unë të i ura. përgjigjëm edhe Mihonë se ta e kom shkru komentin, unë veç jam të i ledzu pytje se me vazhdu me komente, edhe po emocionona se qatë shumë ka komente bukra, besim dhe në 12 notës, kështu që a bën veç edhe një pytje, një koment grese se më ka bu përshtypje, Po. edhe një pytje dorit, se Gresa Shehu e mrekullueshmja jonë, e ka shkru që une e imaginova artën të e knu një kongë për I Am Power. Atër nëse mune me marrë veç një piku, he? O zemër. Son të Hajde, keni notë Gresa. mrekullueshme edhe Mimi është mentorja jam e mrekullive dhe ndryqusja jetës tem që so vite. Çdo fjalë që e tha Orta e fillisha me shpirt se krejti kena kalu këto ujra. Edhe atë koment e bona tamën ashtu të e vizualizu, po mas pari du me falenderu kësa here Ortën, që e ka prezentu energjina i empowerit në Big Brother, me të marak që s'ke vizitore mimoza, kështu drejt me thonë, e kom prit, ashtu e kom di që i nëzonë se sojna, se na që e ndjekim gjitha hap mimozën, e ndjejmë energjinë e sojna dhe të kush dhe për tënë. Edhe kur dikush e thot një fjallë, sojna në ne e ndjejmë. E inshallah qysh sonte në këtë net bekume, na i dhatë këtë energji kaqë të madhë, dhe këtë fuqizim kaqë të madhë, inshallah i vjen dita edhe një natë tjetër të bekume, e shon televizor një spot mrekullueshëm, me fjallë fuqizuse edhe titulli thash I am power të ndryshës ka qysh se na jena fuqia. E te për shumë Gresa, uroj edhe besoj që po, ma qitët e një ide në kryo të janë degët vetë me kalimin e kohës. Po, Alban Skënderaj, për shembull, që e ka një këngë për suksesin, Po e ka shumë, ajo me ka tekst qenë shumë e fuqizus komplet. fuqishme. Po. E kena ngus disa herë edhe me ty në webinare Po. para do viteve. Po. Gjdo njerit, për shembull, është dy toni, një pikë këngëtarëve që e ka Idol Mimozën edhe Napoleonin,
Edhe Po. shpesh i gjej mes rreshtave fjalë fuqizuese, që ose unë fjalë fuqizuese të mimozës në gjumë me veti dija, beden, është që haprojnë gjithë sekund me ta. Edhe pa tjetër jo veç mimozën, se s'moj pa e cikë, unë avnin që e kam bab shpirtror, janë dy njerëz, unë e thëmë jam për te i këti planeti, këta janë me dimenzion tjetër edhe na nuk mojnë anë ashta të njëta ka më shku të ndjek kur me arrit atë vojbin e tyne. Se janë jashtëksorë, po Jashtë energjia që të marrëm, toksor. po besoj që na toksor të O, paktën sa e përfundoj. toksor Jo vetëm nga Marsi dhe Venera janë toksor, po me të vërtetë shpirti i ty në është një dimension krejt tjetër. Edhe pa tjetër që jam falendëruse dhe mirënjohëse, se gjdo moment në baza ditore na që e kem na kështo ndërdije të përpunume që do të me ngumi mozën gjithë qysh në ditje, ndashi me netin në energjin ta mënë qysh duhet, është e pa mundër pa i dëgjua dhe pa na përcjell këshillat e tyne, po me të vërtet kur po bota ajo energjia numër të madh, a dhe njerës që janë me mendimet një i ta me të vërtet po depërton shumë a fuqeshëm. Shumë e vërtet. Po që nuk je vetë një që ta ka ndryshu jetën Mimoza, dhe kur gjësë ta ka ndryshu, kjo është veç fillimi që ka më të ndryshu. Që të Po. përgadit të për një jetë magjike. Qëto si arta sa i du që kanë qëllimet në dhaj, oh my god, ma knaqin shpirtin. Po. Se shumë letë ashtë për ti kuptu disa gjanëm. E tash, Faleminderit shumë, ju përshëndes shumë, edhe falesh më shpalli për gresat koha, për qafoj ju shumë dua shumë. zemër. Fashion to fall. Të luta të falë. Ai ta do nga mos më bo ty me kajt dhe thashon të falem të luta të falem se mbajta do të fjallem mos më bo ty me kajt mo nuk du si për para ti së më ke haru se vë formë mu e lau Së po muaj mos me të mendu, o zot në natë, kom thy e di, a ma të lutëm falma, po du mos me të zonin, o zot, a të lëshejo në, bret, shpesh të mbrek, Here we go. Faleminderit shumë. Fan bë. Nuk dojsh atë ndalet kanga, o zot. Shumë mirë. Shumë, shumë. Na e dim që unë i kongë mirë kur muj me ngu vetë shumë shpesh e nuk na buhet bajat. Se ka raste kur s'munësh me ngu një kangë tonën. Po, po ndoshta në qatë kohë s'mundesh me ngu, ma ndaj kur shkojnë do vjetë, kur këthe është e shofesh se që ajo ke qenë ti. Po, ka mundë si dhe shtu. Jep. Që ajo ke qenë gjithmonë, po se ke pa vetën. Jep. Se ke pa vetën me sytë e Zotit. O, oh, problem. U konë, si të mos. Ma e... Vite e dojmë, mësohemi me dasht vetën ma shumë. O, shumë të të du vetën. Edhe mos ta mundojmë shumë. Po, nisa kur e donë të atë bësh me gjithë shpirë, të atër, kretë jetë ajo të botë, qaj profesion, qaj punë botë, jetë ajo, qaj o knatësia ajo. Po, edhe
mas bigut edhe si artiste, kështu e mora besimin. Gjatë kum shkru kong, thash se kum besu në kur vetës që për një me këtë qëto kong që i kum shkru, i kum bua dhe për artista tjerë, jenë ka pas kong që kanë hetë me miliona, miliona. Pa. Dhe kum besu në vetës, mi kryu këto kong, po kum dyshu. Dyshimin du të me largu njëri, se zblenë për kur gjohë. Dyshimi është si një brim që ja hapi shanijës. Edhe ju kapak, kapak, hynë, uj, hynë, fundoset. Thinking. Edhe tepping shumë, është i fuqishëm, tepping. Arda shumë, shumë, shumë knajsi që ishim bashkë sonte. Të shpresojmë ta shohim aty ku na ftuan të shkojmë bashkë në atë emisionin. Të Uraj jesh ti e lirë. edhe unë me gjithë dyat kohën e përbashkët me make it. Po. Po, tonë të makijab një ndjenë shumë të bukur. Dhe Dhe më ti thonë, mu. bashkë bisedimit, une zemra, atë nësikur kur e përshof dikon që e dënë shumë. Po, shtu rinë një sanë, Nëse e kom shlirë, e kom mirë, kështu se energjia, dashnia, ftyra jote me të po, kështu e ki nurin e dritës. Po, ama atje kur isha që mu thy dhambi kur të takova ty. Ma ndë o do shkrej dhambë ti. O zot, qëpar dhimbje e kishin dhambë ti ndrojsh, se di. Më në tutje Nuk shumë. përshkruhet ajo, nuk përshkruhet, wow. Unë na nuk jemi taku dhe nuk e di, do të thonë tash je mira, po. Po, një muaj kam pat dhimbje se krej dhambë të do është ti ndrojnë, wow. Wow. Ishte një procedurë jo aq e lehtë. E di, ma Pa. mërmenja. Se imagjinon njëri, po, janë shumë mundim dhe, po, tu, kur të po është që të ishe. Edi kur them, prandaj vona se ka njëherë, tash burë grua jemi, ma avni unë, ka njëherë kur rasha i pshu, mashku, shumë nervozon të njëherë. Edhe dhimbja është ajo. Për shembull, kur ke probleme me bashortin, dhimbja është. Ama kur e te kalon, e haron. Kur e përjeton prap, e ndjen këtu, pas kom pa drejtun që e kom urejt, njëri që kam bërë. Edhe me dhami, për shembull, kur dem dhami, ose kur e regulon një dham. Ajo dhimbja është aqë se shkon direkt në tru, shumë shkojshin ato. Ato dhimbje në për këto. Kur O punon zot. ta e mjeku, nuk ndikoj që një që ato injekcione që mi jepte. Edhe, mande, kur mi vu dhamë, te harrova, a, sa të bukur, mu të bukur dhamë. Dhe më tha, qëto gjallë ka një dhimbje që tjetë e bukur, mande. Na na beauty hurts. Edhe qëto destinacion për të arritë dhe atje, oh, janë atë rrugët, po, e rëndësishme është ti njëherë ta kishe pa mrenda vetës, të realizu me diçka, kur vinë dita nuk ka rëndësi. E Yes. rëndësishme është ajo që eshe mrenda. E, një dita jo realizohet. Yes, edhe po mënoj që energy wise unë veç jam që aty, përse ta po jam qetë, po jam shumë e qetë, po jam shumë, s'po jam kështu e frustrume për kur gjuhë, po mënoj që Po ta është arta që ke shumë angazhime, se ke njerë shko, ke Big Brother, më dhe shko në për emisione. tash Ti edhe e përbalon tash. ka, po mundona sa ma shumë me konë prezente, që mos më mkop që ajo overwhelming ndjenja. Edhe po thëmë nuk po du, për shambull, e kom lansu kongën edhe mos me vrejt suksesin, sepse unë veç e kom përjetu suksesin ma herët edhe kom di, po prap tash nuk po du me elon me shku si një diçka që s'ka rëndësi, se na non stop jemi tu pas qef tash me realizu diçka tjetër të bukur e krejt. Thonë vetë që je prezente dhe shijo momentin, shijo procesin, adin që mos me të fshi për para
kur je në zonë që shkon herë një event, herë një event, herë një event, edhe s'ki ku me kuptu vetën që shi ka një është, po veç qap qap Po. on e jem ka i thon vetit edhe be present and be grateful që tashën që Bravo. Bravo. Shumë mënyrë e duhur e rrugës tënde. thank you. Uroj të ndëgjojmë veç lajmet mira, edhe ashtu të ndodhje. Men, faleminderit shumë. Kismet. Uroj veç të mira, edhe shumë falënder për këtë mesazhin që ju ke dhënë trive, edhe besoj se do të ndëgjojnë trit këtë kur do të nxjerrim YouTube ose në Facebook. Edhe fjalët tua do krijojnë shumë rrath si të themë, ke udhë një gurë, edhe ai shkon bon rrath tjerë në oqean. Edhe do ndikojnë te trit. Uroj që kushdo që ka nevojë miron vesh do fjalë që në fakt ndikojnë për mi u ndru diçka për të mirë. Faleminderit shumë që ma jepe këtë nder me realizu këtë webinar bashkë, se për mu një shok jemi me makeup artist në Stockholm, e ka shkru më në fund, sa e gjithë tonë, duhesh gjithsysh me realizu diçka, ku më thonë, që jo me gachme, unë edhe plus nuk jam për me full. Kër ka po që me ty, se unë e kom full shpesh kështë, kër ka po që me ty, tha, ah, ma në fund, artju. E kështu që u konë ndirë për mu, me realizu këtë bashkë bisedim me ty, edhe bashkë për temat të zemrës që mi donë zemra, po mbi të gjitha për energjinë edhe dashninë që e kom nisë unë të prej teje, faleminderit shumë. Dashni e madhe e ti, zemër të kamë. Wow, du shumë, falinder shumë gjithve që e ishit sonte këtu, që na keni ndjek dhe rinë fund, edhe uroj që këto mesaje ti merni si të temë, si të themë, si të pas qaroj këshu ma mirë, ti merni qashtu si janë, mos i ngrishoni, merni, që jo është e vërteta. E vërteta është veç e mira. Edhe e Yes. leta. Edhe rruga ma e leta është ajo. Po. Mendja do në të bëjët vështirë. Zemra e ka shumë qartë. Nëse e dëgjojmë zemrën. Ju du shumë Arta. Ciao zemrë. Faleminderit. Dhe Shihemi sukcese. Ciao. Ciao. Gjithve.